Mirëmëngjesi për krejt shikust e tonë dashtën e shikust e tonë të hershëm. Për këtë javë është hera e parë që po i drejtohemi ndoshta me citimin tonë ose me trademarkun teme dhe të Blertës. Mirëmëngjesi shikust dashtën e shikust të hershëm, të Bleretës. Nuk moj mos me të rrinë kësi raste. Mirëmëngjesi ty erës, mirëmëngjesi edhe shikustve tonë që kam vendosë që edhe këtë mërkure, edhe këtë ditë të javës me fillu në shoqërinë tonë edhe të krejt atyre që i kemi përgatitur për ditën e sotme. Shpresoj që ka me qenë ditë e bukur, qysh edhe u po tash vërse në fillim, edhe shpresojmë që tillë ka me vazhdu deri në orët e mbrëmjes në shoqërinë të Vënishit. Sa i përket fillimit të mëngjesit, në krahas emisionit Herët, na sot kemi përgatit për juve ndoshta një story, se tash mos të tregoj titullin gabim, është storia e gazetarës tonë Vlera, ajo që kom na përcjell në minutat e parë, është vëllezrit nga Prizreni, filigranistët më të rinj në Kosovo. Dim që është ndoshta pak që kemi mujt me pa edhe prej historisë së Vlerës, është një tradit ndose një profesion që ata e kanë ushtruar që 20 vite, e është diçka që i ka bashku këta për një kohë kogja gjatë. Mandej Bleret kemi mysafir të ndryshëm sot. Po, kemi me pas të ftuar faktikisht musafir të cilët në një farë forme i përkasin fushave pothuajse të njëjta. Kemi fjallën për muzikë, fillimisht kemi me pas pjesëtarit të korit si parantom, që ka me na folë rreth sukseseve të reja që edhe i kemi diskutu në javët paraprake. Kemi me pas të ftuar edhe Dea Lumën, e cila ka me na folë ma shumë rreth Hartfestit, festivalit cili ka me u rikthy e për krejt juve që po e pres në krejt detajet mundeni me i marë sot në studion e emisionit Herët. Kemi me pas edhe lidhje direkte, e si gjithmonë çdo të mërkure nuk mungon edhe rubrika Këshilla Juridike. Derisa të vazhdojna me rrjedhën që kemi përgatit për emisionin Blerit, unë i kisha tregu disa prej aktualiteteve, diçka që më ka mbet në mendje, kjo pjesa Eurovisionit edhe pjesa ndoshta e përfaqësimit Ronelës, neve në komplet si popull, pasi që na si Kosovë nuk jemi pjesëtare të Eurosongut, kështu që Ronela në një farë formë na përfaqëson të dy shteteve. Diçka tjetër shumë interesante është që sado që ndoshta Ronela nuk gjem për krahje aq sa dohet prej popullit të saj, ka shumë dashamirës të muzikës sajna, e mbi të gjitha kjo nuk po i ndalon as popullin serbe, as këngëtarit serbe për me i këndu këngët e Ronelës. Është këngëtarja Teja Tajrović, që ka pagu 10.000 euro për me huazu këngën Leje të Ronela Hajatit. Kënga Leje është në bashkëpunim me Ronela Hajatit, që fatkeqësisht për momentin nuk unë kujtohet emri, është me një qënd vogël. Këngë që është lansu para disa muajve, po që është këngë shumë verore, shumë e bukur edhe ritme tamam ashtu që na duhen ndoshta tash për këto kohë, edhe pse nuk është kënga e cila ka përfaqësu Shqipërinë në Eurovision, është e rëndësishme që Ronela si artiste është artiste me shumë vlera, edhe që ndoshta ajo që e ka dhonë në Eurovision, edhe pse nuk ka qenë më mira e mundshme, prapë vlerësohet edhe shëndet. E vërtet. Dohet me u vlerësu për krejt këto vite që ka kriju muzikë. Albumin që ka publiku kjo këngëtare Blerit, quhet Ballkania nëse shqiptohet kështu edhe në gjuhën e tyre, edhe në këngën Dubai është kënga, do me thonë që është huazu prej Ronelës, edhe për një kohë shumë të shkurt i ka arrit deri në 7 milion klikime. Po. Që është goxha një sukses i madh. Komplet albumi i këngëtarës është një rikthim i këngëve më të njohura popullore atyre greke, shqiptare edhe bullgare. është, po mendoj për një mendjenje mirë, kur e shet që sidomos për Ronelën që ndoshta për me pas një këngë të Ronelës. E kemi pas ndoshta një prej personave që besoj ka ditë ndoshta me shfrytzu shumë mirë këtë pjesën e Big Brotherit, që është rikthy me një farë forme, është Semi. Semi e ka shfrytzu këtë pjesë ndoshta duke ju ikë asaj pjesës personale që shumë shpesh është folje edhe për të edhe për lidhjen e saj që ka pas me Bojken Lako. Semi Aupaj është siguru që
me punu edhe ndoshta krejt ato që i ka pas dëshirë gjatë gjithë këtyre viteve suksesin me pas, po e gëzon tash. Kemi pas para disa ditë, më saktësisht javën e kaluar, është lansuar nga Ane, një këngë që për shumë pak ditë ka marrë thuajse afër 2 milion klikime, edhe një këngë që më pëlqet shumë, po që Semi Erz nuk po ndalën. Semi ka me ardhë nesër me një bashkëpunim me këngëtarin e ri Ranzaite, i cili pak ma i njohur për publikun është bo me këngën në bashkëpunim me Dafina Zeqirin, Murder on the Dance Floor, një prej këngëve të mia të preferume dhe besoj që e shumicës për shkak se kemi pa Dafinën edhe Ronin me një stil pak ma ndryshe. Edhe nesër kemi pas një bashkëpunim prej dysheve. Është aludu shumë se dyshja është në një lidhje, do me thonë këtu krejtjon të shëthejme për shkak se njëri as tjetëri nuk është që e kam pranu për shkak të fotos që është publiku, po që nuk i dije tash e kemi ndoshta edhe si popull, jo veç na po krejt një farafësie që kur i shohim në bashkëpunim 2 persona, mundër me qenë në lidhje, po gjithsesi e rëndësishme është që pe presim e bashkëpunimi ka më ardhë. Blerit, kur jemi të këto bashkëpunimet, one këtë verë ka me qujtë vera e bashkëpunimeve. Edhe të ejnëtën vjen Ardian Bujupi edhe Noizi, që vjen nesër ka me u lansu bashkëpunimi mes këtyre 2 artistave. Ndokët që është bashkëpunimi i parë që e kam bo këta të 2, mirë po në prej momentit kur e kam publiku një gjë të tillë, ka qenë një shpërthim i madh i komenteve edhe i pëlqimeve që mendit nuk janë të e prit këtë projekt. Diçka tjetër Blerit, kur jemi të ndoshta këngëtarët edhe të publikimet, një publikim të tillë e ka bo edhe Sabri Fejzullahu. Mirë po kësaj radhe Blerit nuk e ka bo për muzikë. Kësaj radhe një paralajmërim që e ka bo Sabri Fejzullahu është rreth aktrimit. Pas shumë viteve, Sabri Fejzullahu është prap pjesë e një filmi. Një post që e ka bo në Instagram ka shkruajt pas 30 viteve më ktheu prap në aktrim, miku im, aktori më i madh dhe më i njohur shqiptar në Europën juglindore, Ilir Tafa. Me Ilirin dhe shkumbimin, besoj se doja dal. Është një lajm i mirë ndoshta për krejt ata gjeneratat pak më të vjetra që janë për shkak se na nuk është që kemi pas mundësi ndoshta erë dhe me imbri komplet këto pjesën humoristike kur edhe aktrimin kur edhe e ka qenë në atë kohë të Sabri Fejzullahut, po që besoj krejt ata ju ka mungu kjo pjesa e këngëtarit edhe kanë me prit me shumë nostalgji. Para se me përfundu ndoshta këtë pjesën edhe me i diskutu këto, po du me e cik edhe një bashkëpunim, është dueti i Marinit edhe Tajnës. Një duet që nuk e kemi prit heq, nesër ka me u publiku, kështu që nesër erës të pramëtën, kemi që ka me folë dhe kemi me i pokrejt këto bashkëpunime. Të shohem se qëfar ndoshta rikthimi i Tajnës në skenë prap, pas disa këngëve jo fort suksesshme që i ka pas kohëve të fundit. Të shohem publikimin, po besoj me Marinin ka me qenë një prej këngëve që kemi me dëgju mas shumë të ndoshta këtë verë. Tu i paramendu publikimet ose këngët e Marinit ma herët, po njëkohësisht edhe këngët e Tajnës, cilat vitin e kaluar, ndoshta edhe në këtë fillim viti kanë qenë me shumë sukses. Ta shërës kishëm kalu pak në portale dhe me i ledzu kryetitu që kanë qenë edhe që janë ende, edhe me pas se që ka pas të reja dje edhe sot në mëngjes. Vizitën e Kurtit në SBA nuk mund ta gjykojmë si të dështuar. Vazhdoj me lajmin Kasumi. Berisha tregon se pse vetëvendosja është kundër dhënies së 17 hektareve për Sanehell. Asambleisja Lëvizjes Vetëvendosje në Prishtinë Tjera Kasumi Berisha në TVN tha se festivali i Sanehell i nënvlerëson të gjitha festivalet e tjera vendore të cilat padyshim nuk mundën me qenë konkurrente me Sanehellin. Kjo tema edhe on pajtona me këtë pjesën. Mandej vazhdojmë, kemi edhe gjana të reja dhe prej Sanehillit, po që në ndërkohë mundemi me i përmend gjatë pjesës tjetër të emisionit. Vëllai Donjeta Pajazitaj thot se vendimi për të akuzuarin duhet të jetë si ai herës së kaluar. Është kjo vrasja që tash e sa vite Shkëlqim Pajazitaj, vëllai të ndjerës Donjeta Pajazitaj ka folur rreth gjykimit të sotëm të akuzuarit për vrasjen e Donjetës në Strallës të Deçanit. Shkëlqim Pajazitaj në një lidhje direkte në TVN ka thënë se sot kanë qenë të njoftuar se do të shfaqen video incizime të ditës kur është vrarë Donjeta dhe për këtë arsye sipas tij kanë vendosur që të marrin pjesë në seancë. Kemi qenë të njoftuar që të shikohen kamerat, për këtë arsye kemi vendosur të marrim pjesë. Dhe përkundër asaj që po kemi përplasje me gjyqtarin,
kemi vendosur që të marrim pjesë sepse po na intereson shumë për të ditur se çfarë po bëhet me rastin e Donjetës. Kishim kalu pak erëzat e kjo pjesa e sportit, edhe me po se çka kemi të reja edhe nga sporti. Jose Mourinho nga Tirana, stadiumi është i bukur, shpresoj që një futbollist shqiptar ta fitoj kupën. Këtë gjë e shpresojmë edhe ne. Nesër për herë të parë në histori zhvillohet finalja e UEFA Conference League dhe kjo do të shkruhet në kryeqytetin e Shqipërisë, Tirana. Trajneri i Romës Jose Mourinho në konferencë për shtyp ka thënë shumë gjëra interesante, madje përmendi edhe futbollistin shqiptar Marash Kumbulla, shkruan TV1. Besoj që për krejt këto informacione shikuesit kanë mundësi edhe me i pa në portalin e TV1-shit edhe me indjek ndoshta edhe emisionet të cilat paraprakisht të varin edhe sprintin të sportit që i kemi. Ndoshta me lexuar edhe ndonjë lajm derisa na dalim te vendi jon për me prezantu historien e vlerës. Duka e Cana urojnë të ketë fest të mërkurën në Tiranë. Kemi presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka uron të ketë fest të mërkurën në Tiranë, qytet ku do të luhet finalja e Ligës së Konferencës ndërmjet Romës dhe Feyenoordit. Ndeshja finale e Ligës së Konferencës do të luhet në stadiumin Air Albania në Tiranë nga ora 9 të martën. Është ekspozuar trofeu Ligës së Konferencës në qendër të Tiranës. Kjo garë është niveli i tretë në kuadër të UEFA-s dhe është promovuar këtë edicion. Po besoj që këto janë informacionet mjaftueshme për pak a shumë rreth sportit se çka kemi na prit këtë javë e çka ndoshta kemi me mujt me diskutu nesër Blerit, të shohim se çfarë feste do të jetë sot në stadiumin e Tiranës. Sot kemi me fillu ditën me storjen e vlerës. Na paraprakisht e paralajmëruam që storja ka me fol pak më shumë rreth disa vëllezërve nga Prizreni, filigranistët më të rinj në Kosovë. Erza, keni pak për këtë pjesën e filigranëve, çka janë ose me çka mirën? Ma herët nuk e kom ditë çfarë zanati është, mirë po kom dëgju pak, nuk kom ditë shumë informata, mirë po përmes storjes vlerës kom marrë shumë informata prej atyne që ndoshta nuk i kisha ditë ma herët. Kështu që për krejt ata Blerit, për mua e për ty që nuk kemi ditë ma herët, edhe për krejt shikus që ndoshta e pëlqejnë, veç e pëlqejnë si pasion, munden me ndjek tash më storjen e vlerës. Kohë më parë, përderisa kaloje në për rrugët me kaldrëm të qytetit të Prizrenit, një numër i madh i dyqaneve që merreshin me zeje të ndryshme do të binin në sy. Por ditë pas dite, nga rreth 4500 veprimtari afariste sa mendohet që aktualisht funksionojnë në komunën e Prizrenit, dyqanet e vjetra tashmë mund t'i numërosh në gishta. Por diku në për rrugicat e ngushta të këtij qyteti, do takoni dy vëllezër që dashurinë për zejen e filigranit e mbajnë e punojnë me shumë pasion. Fati jem është që jeton në qytetin e Prizrenit, ku si qytet njihet për kulturë dhe për punime artizanale. Që në fëmijëri, gjëra që më kanë rënë në dorë gjithmonë kam pas dëshirë me analizu. E njëra për atyre ka qenë edhe punimet e filigranit. Dhe kur arrita në moshën 8 vjeçare, u takova për herë të parë me filigranin, me zanatin e filigranit. Si fillim, kam shku te një mjeshtër i njohtur në Prizren, ku aty u takova me punishten dhe me veglat e filigranit. Mënyra e përpunimit të filigranit më bëri shumë kurioz. Menoja me vete se si mund të punohet një punim prej një fije të hollë të argjendit kaq të bukur. Dhe aty vendosa të njoha edhe më shumë këtë zeje, këtë profesion kaq delikat. Prej atij momentit, veglat e punës të filigranit më zëvendësuan lodhat e familjes, ndërsa mjeshtri më zëvendësoi shokët e familjes. Muj me thënë liri se kam sakrifiku fëmirin për këtë zeje, edhe pse në atë kohë shumë herë më lakmoshin lodhat e fëmiris, por tani kur i ndëgjoj përshtypjet e klientëve të njerëzve për punimet e mia, nuk jam as pak pishman që kam sakrifiku fëmirin për këtë zeje kaq të bukur. Rrugëtimi deri në perfeksionizëm të këtij zanati morri shumë vite jetë të personazhit tonë durimit dhe vëllait të tij Fahridinit.
e që tashmë ata janë dhe filigranistët më të rinë në Kosovë. Kurse për punimi i filigranit që merr shumë kohë dhe delikate, ashtu edhe zanati i filigranit merr shumë kohë dhe lyp koncentrim maksimal. Mua më është dashur 8 vite kohë plota pa ndërprer për të bërë mjeshtri i filigranit. Pasi u bëra mjeshtri i filigranit, në të njëjtin kohë ku fillova edhe gjimnazin, u bëja mundet të hap punëtorinë time personale, tash jemi këtu. Dhe për ati momenti fillova të punoj punimet dhe të shes në për lokale që shesin punimet filigranit. Njëkohësisht kam filluar të punoj edhe punimet personale, ku këto lloj punimet personale i kam të shpërndarë në anën banë botës, rreth 20 shtete, ku këto punime kanë qenë të detajzuar, dizajnuar unike dhe me guzë lloj-lloj të ndryshme. Pasi zanatin e morri nga mjeshtrit më të vjetër të qytetit të Prizrenit. Nga ai moment, zanati filigranit u bë pjesë e familjes së tij, pjesë e jetës e diçka e pandashme, tash e më shumë se një dekadë. Dhe kur u bëra mjeshtër i filigranit, filigranin e solla në familje. Nxënësit e mi të parë ishte baba imi i ndjer dhe vllau imi i vogël Faridini. Vëllai i tij Faridini gjithmonë shfaqi interesim për atë se çka vëllai i tij po punonte. Për teknikat e mjetet të punës, derisa tashmë ai është krohu i gjatë i durimit. Përshëndetje, faleminderit që erdhët. Unë quhem Faridini Faziu, kam 8 vite përvoj punën në këtë zanat. Jam filigranit dhe dizajneri filigranit. Është interesante me cek se unë nuk kum shku me marrë zanati, po zanati ka ardhur unë. Sa i përket zanatit të filigranit, unë jam me fat se jam vllau i filigranistit apo mjeshtrit më të rinj në Kosovë durimit. Për atë arsye edhe mua më ka rënë shumë i ri më njoftu me këtë zeje. Familja jonë tashmë i ka 2 mjeshtrit të filigranit, vllau im durimi dhe unë. Kreativiteti e preciziviteti në duar janë diçka që patjetër një filigranisti i duhen, e për këtë na flet edhe Faridini. Ky zanat përveç se kërkon precizitet në duar, kërkon edhe kreativitet të lartë, sepse duhet gjithmonë të dalim me punime të pa dizajnuara më parë. Unazat e punuara me diamant të ndryshëm, që të marrin kohë, orë e ditë të tëra për t'u realizuar, tashmë janë të gatshme për shitje. Unazën që e punuam në punëtori, tani gati është për në ekspozim dhe për në shitje. Pas më shumë se 10 vite pune palotshme, ëndrat filluan të bëhen realitet. Një dyqan i brenduar në emër të tyre ishte triumfi i ditëve pa gjumë. Që nga fillimet e zanatit, gjithmonë kam pas plan ta kryoj brandin tim personal, Filigran Untitled Chapter, dhe kjo u bëja mundë në vitin 2020 në mes të pandemisë, ku kem të angazhum në rrjete sociale, aty e pam interesim të lartë prej klientëve dhe vendosën të hapim pikën tonë të parë. E mire e lokalit është pasi që kemi të bëjmë me punime të shmuara prej argjendit, shumica e klientëve ngurojnë të bëjmë porosi pa e shiquar si doken. Këtu në pikë kemi të gjitha punimet 100% të punuara me dorë, prej argjendit të posë me gurzi lloj-lloj të shmuara, ku klientët mund të vinë të shiqojnë, të pëlqejnë dhe të blejnë diçka prej modeleve që kemi këtu në tonë. Planet e durimit e Faridinit për të ardhmen nuk kanë mbaruar. Një anije nga aksesorët të ndryshëm që do të peshoj rreth 20 kg pritet të fillojnë punimet për të. Qëllimet tona mund t'i ndojnë në 2 fusha, në fushën e biznesit dhe në fushën e punimeve. Në fushën e punimeve jemi të menuar me realizu një anije më të madhe në rajon, që do të ketë rreth 20 kg pesh. Ndërsa në fushën e biznesit po menojmë t'i hapim edhe pika tjera në Kosovë, duke filluar në Prishtinë.
E po historinë e vlerës edhe krejt atë kuriozitetin që e patëm ndoshta për këtë pjesën e filigranëve, mujtë me po se qka është masaktësisht. E tash është koha për musafiret e para. Po thë musafiret për shkak se i kemi 3 të ftuara, e kemi në studio Elona Sadiku, Urta Haziraj dhe Dielza Halimi, pjesëtarët të korit si parantum që kanë më na folë ma shumë rreth sukseseve të fundit. Kështu që na po ju themi mirëmëngjesi, po dukni shumë të ktjellta kështu tamam me mëngjes. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit, krasia është e jona. Qika, ndoshta që e filloj edhe Blereta, po dukni shumë mirë kështu me mëngjes. Edhe unë pyetjen e parë zakonisht kom qaf një obuse na si famna që jena kena shumë pak ma vështirë me kohën në top formë mëngjes. A e patët vështirë ndoshta me uzu se ju e di që ndoshta edhe keni prova edhe orët e vona që ju nxojnë, ndoshta me këto gjana edhe vështirë me uzu në orët hershme të mëngjesit. Ndoshta ndonjëherë sado që do më bo gati ma shpejt e ma mirë, nuk mundesh se të pengon në rryma, do me thonë mu sot, një ka gjë më ka ndodhë që nuk kom pas rrymë edhe kom pas ma vështirë më bukatë. Se po dukni shumë mirë, kështu që nuk e pas shumë penges të madhe edhe këtë pjesën e rrymës. Me fillu, tash s'pedi cilës mi u drejtu, po gjithsesi cilat të dëni, merën e fjallën e para, po foli kështu në përgjithsi. Pak ma kronologjikisht prej fillimin ndoshta edhe të sukseseve, ndër sukseset e para që i keni marrë, me fillu me këtë çmimin që i keni marrë në Zagreb në muajin tetor. Me na dhon pak ma shumë detaj se çysh ka shku kjo pjesa. Para se më fillu me përmend krejt sukseset e korit, duhet të potencohet që kori si parantum është korë i formuar prej vullnetarëve. Do të thotë se cili antar i cili është pjesë i korit është vullnetar. Do të thotë jemi pa pagesë, një gjatë që na shtyn përpara që me i motivu tjertë që sukseset nuk vinë veç materialisht. Mandej, nëse flasim direkt për Zagrebin, aty e kemi fitu vendin e parë, do thotë, e kemi fitu pllakën e artë. Ka qenë suksesi i parë që kemi marrë prej fillimit, do thotë, vitit 2021 për shkak të pandemisë, për shkak se kuri si parantum ka qenë edhe para 5 vite që i formum, kam pas edhe sukseset tjera, po fillojmë me këto sukseset më të fundit. Një do më thonë ndër çmimet e rëndësishme ka qenë çmimi që i kemi fituar në Zagreb, do më thonë pllakën e artë, ku juria profesionale na kanë vlerësuar me pikët më të larta. Edhe ka qenë në vërtet një emocion, me garu mes 14 shteteve të tjera dhe me fitu vendin e parë Kosova. Përgatitjet po besoj për secilin prej këtyne pjesëmarrjeve që i keni bo në festivale të ndryshme, ka qenë kogja gjata. Edhe po besoj për me zonë vendin e parë, ose për me marrë këtë titull, do të kogja punë e madhe. Po, në të vërtet ka qenë mjaftë vështirësi e madhe, për shkak se ne jemi në kursi parantum jemi antar nga e gjithë Kosova, edhe është vështirë me umblidh gjithë bashku edhe me gjithë një kohë të përbashkët për me imbajt provat, po gjithsesi e kemi gjithë kohën edhe e kemi bërë pamundurën që me jarrit të suksese. Edhe po besoj që kjo pjesa, më falë Blereta, edhe kjo pjesa që thatë që punoni në mënyrë vullnetare, ose krejt të jeni në mënyrë vullnetare gjithë zbashku, e bën ndoshta edhe pak ma të vështirë këtë pjesën e grumbullimit edhe të provave në kohë të ndryshme, se prej krejt Kosovës ndoshta është e papërshtatshme për gjithë në të njëjtën kohë ose në një kohë kur ju e caktoni. Na jemi dikon 45 persona, antarë të korit si parantum, edhe zakonisht mbledhemi në vikendeve, kur jemi pak ma të lirë krejt, në pej, i mbajmë, po ndodhë që mbajmë edhe në Prishtinë, disa në Prishtinë, disa në pej, mënyrë që me organizojmë. Ne kemi shumë energjike dhe ajo mundohet të mkohen më në mbledhë, për ndryshe dirigenti i korit është Memli Kelmendi, besoj keni ndëshmu. Me ju pyet tash rreth kësaj pjesës, folëm pak për çmimin, një ndër çmimet më të rëndësishme që e keni marrë në tetor në Zagreb, me çka keni vazhdu mandej për shkak se për një kohë shumë të shkurtë keni pas shumë sukses dhe keni marrë shumë çmime të tjera. Cilat janë ndoshta edhe ato çmimet që i kishit veçuar në mesin e të shumtave që keni? Po, me njerë pas Zagrebit edhe vazhdon edhe çmimi më i madh që ka ndodhur në historinë
koreve në Kosovë, për shkak se për herë të parë një kër nga Kosova shkon në garën më të madhe botërore të koreve, World Choir Games në Belgjik, edhe fiton vendin e parë në Open Championship në kategorinë Music Contemporanea. Përndryshe për pas çmimeve, të cilat janë shumë motivuese për secilin prej neve, kemi koncertuar edhe në vende ndryshme. Menjëherë pas Zagrebit kemi koncertuar në Berlin, disa koncerte të caktuara, të cilat i kemi mbajtur në lokacione të ndryshme. Domethënë edhe koncertet janë shumë duhet prova intensive, që e përmende edhe ti, kështu që gjithmonë jemi duhet me qenë imun ndaj provave dhe me qenë me energji, që ta Elona që kemi dirigentin edhe na me marat refleksionin e ti që me koncertu mirë më të mirë jashtë shtetit. Unë e kisha bu pyetje kështu në përgjithësi për të trija, cilat janë ndoshta ato vështirësitë dhe cila është ndoshta ajo gjë më e mirë që përfitoni ju prej korit edhe prej bashkëpunimit krejt në grup. Nëse doni më me fillu. Për mu, zakonisht e përmendim jeni të dalja shtetit, po do me thonë kjo është me ndërtet kënaqësi, për shkak se udhëtimet i bojmë zakonisht edhe koncertojmë jashtë Kosovës. Vështirësitë brenda këto i kemi për shembull financat, për shkak se duhet me marrë fonde prej institucioneve të caktuara, të cilat drejt për drejt do të thotë na ndihmojnë ose jo, varemi prej tyre, për shkak se duhet të përmendi edhe një herë që jemi të gjithë vullnetar, edhe nuk marrim fonde, do thotë pa marrë parasysh, do thotë prej cilit institucion, varemi nga to. Kjo është vështirësia e secilit. Përndryshe, po donatorë që na kanë ndihmu, edhe komuna e Pejës për shembull na kanë ndihmuar shumë, për shkak se dhe vetë kuri është formuar në Pejë, e pastaj kanë ardhur edhe anëtar prej vendeve të tjera. Mu po më duket që energji shumë e mirë është me i bashku shumë qytete të Kosovës në një grup të caktuar, që kemi korin ton. Do një vështirësi tjetër s'di, do shta pakës lodhja që i kemi, për shkak se kemi koncertet shumëta të cilit i kemi jep, po me një qëllim edhe synim caktuar që me përfaqësu Kosovën në mënyrën më denjë, po besoj që ja kemi mri suksesshëm. Këtë desha me thonë edhe unë, që ndoshta komplet lodhja dhe komplet këto vështirësi që ai keni, po ju shpërblet me vlerësimin që po ju bot ndoshta në të gjitha vendet ku jeni tu marrë pjesë me vendet e para. Tash në maj e keni pas një sukses tjetër, edhe kemi pa që keni qenë kështu për një me jashtë të shtetit, edhe ka qenë gjë shumë e bukur edhe me ju pa juve qysh keni kalu atje, po në të njëjtën kohë kur e mendon erës që ndoshta gjatë kohës kur janë në performim ose kur janë duke në gardë, duke garu, e ka një farë stresi. Sa është stresuese për juve kjo pjesë, ndoshta tu e di që jeni duke përfaqësu Kosovën, a ka ndodhur me pas raste kur thjesht keni pas si vështirësi, për shembull probleme me zot që keni pas në fillim, ose ka ndodhur 2 ditë përpara ose 1 orë përpara se i ndodh kjo, a keni edhe ju kësi probleme? Derisa reagu, po e di që ka. Po, të trijat e kemi atë idenë e njëjtë, kur kemi përfunuar në Belgjik në World Choir Games, unë asnjëherë nuk e kam ndi emocione të tilla, do thotë edhe si soliste kur performoj, me përfaqësu Kosovën është një përgjegjësi shumë e madhe, edhe për secilin ka qenë një emocion i papërshkrueshëm, do thotë kur kemi performuar e kam vrejtë që diçka është ndodhur, e kemi performuar më mirë se sa kemi ushtruar në prova, për shkak se është përgjegjësi shumë e madhe me përfaqësu Kosovën, edhe kemi shku me synim të tillë me marrë një çmim edhe ja kemi dalë. E po besoj eksperienca tilla keni pas edhe jo gjatë këtyre kohëve që vetë se keni performu. Po, në të vërtetë çashtu ka qenë se është një emocion shumë i madh kur e din që je të performu me një garë kaq të madhe dhe po e përfaqëson Kosovën për herë të parë. Emocione tilla kemi pas besoj gjithë edhe kur kemi qenë në Berlin Filharmoni.
për shkak se në atë sallë performojnë artistë më të mëdhenj botror dhe na u ka dhënë mundësia që edhe Kori Siparanto me qenë pjesë e asaj sallë dhe me performu në një vend të tillë, edhe aty ka qenë me të vërtetë një emocion shumë i madh. Po edhe në të njëjtën kohë është një goxha mundësi e mirë për secilin prej juve në momentin që performoni në vendet ndryshme, në praninë e shumë personave që janë ndoshta ekspertë të kësaj fushë, edhe që në të njëjtën kohë kanë mundësinë me ndëgju secilin prej jush edhe hapën rrugë të reja edhe krejt mundësi tjera jashtë vendit, patjetër. Përfaqësimit të Kosovës, normalisht që edhe ne si antar përfaqësohemi individualisht, do thotë si antar të korit, edhe në qysh e the edhe ti është mundësi shumë e mirë me u përfaqësu edhe si individ caktuar. Tash po du me ja u bo kështë nga një pyetje pak më personale, po filloj me juve, me që pak po flasin këtu dyja pak më shumë, edhe po du me të një edhe ty. Ju keni gjatë kësaj koha nuk është që mirën e ndoshta veç me Korin Siparantom, edhe keni edhe obligimet të tjera. So është e vështirë ndoshta për secilin prej juve personalisht me e gjetë një balancë mes korit edhe krejt kësaj pune që e bëni, ndoshta edhe me studimet që jeni se nuk po e di, a i keni përfunduar të gjitha studimet. E mira është që jemi të njëjtin fakultet edhe qatë të silën dikon oraret, doj se i kemi në gjashëm. Unë jam në vitin e 4, jam përfundim të fakultetit, një vështështë edhe punoj si mësimdhënëse. E vështirë është me u koordinu gjatë javës, ndoshta vikendet i kemi kryesisht lira dhe i shfrytëzojmë për prova Siparanto. Çfarë ndjenje është me qenë mësimdhënëse në këtë aspekt? Ndjenja më e mirë. Është shumë e mirë kur ti ato që e ki për vete e shpërndan me tjerë, është një ndjenjë. Qika, suksesin e fundit e pat tash në maj, pas majit, qka e prat Korin Siparantom? Nuk e di. Nuk e di as të shpallon surprizat që i keni. Diçka po. Diçka po. Jeni që hajdet më nxes, keni ardhë dhe një surprizë pa e tregu nuk vënë. Nëse si do të duhet me potencu që çfarë çmimi kemi marrë në maj, për pas çmimit të parë që do të thotë të dy kategoritë F dhe G në AMG Festival, do të thonë European Music Festival of Young People, i kemi marrë të dy çmimet e para në kategorinë F dhe G, për pas vendeve të para që i kemi marrë, do thotë i kemi pas brenda 2 ditëve, i kemi marrë dy çmime të para, që kjo drejt për drejt lidhet që sa prova kemi bo paraprakisht për mi marrë të dy çmime. Kemi bërë workshope gjatë kësaj periudhe, workshope me dy kompozitorë dhe dirigent tjerë, të cilët na kanë tregu më shumë për traditat e shteteve tyre, se qysh funksionon kompozimi i muzikës të shtetit caktuar. Për pas këtyre dy workshopeve edhe dirigenti i Memli kam bajt workshop ku ka tregu më shumë për kompozimin e shtetit ton, për kompozitor, për dirigent, për muzikën qysh ka fillu, do thot me u bo prej fillimit e tutje. Lesë edhe njëri prej tyre kompozitorëve ka qenë, që kemi bajtë workshop me të, ka qenë nga Shqipëria, Albania. E mira ka qenë që ne gjatë asaj periudhe kemi shkëmby kulturat, sepse ngarna është dashtë me interpretu një vepër flamane, do me thonë belge. E njëjta ndodhë kur edhe ata vinë në Kosovë që duhet këndoj një vepër nga vendi. Kjo është më e bukur, kur shkëmbejnë kulturat edhe ndoshta përmes krejt këtyre qoftë prej korit juaj, qoftë në secilën formë të artit që po përfaqësohet Kosova, po njihem ndoshta edhe më shumë edhe si vend, po edhe si kulturë. Qika na patëm shumë kënaqësi që ju patëm këtu në studio, edhe po ju urojmë shumë suksese për të cilat nuk dyshojmë, edhe shpresojmë që herën tjetër kemi me diskutu ndoshta për sukseset e juja të reja. Faleminderit shumë shpresën. Blerit tashmë që vetë se e tregum në fillim një ditë e mirë, sot mesi i javës. Ndoshta me pas se çka po thojnë yjet se qysh kemi me kalu këtë ditë. Asa ne as krej, kjo e mërkurja që kemi të cilësu. Kështu që shkoj me horoskopin.
Tash jemi gati erës me i pa yjet që ka po thonë për sot edhe ta këqyrim se qysh i kemi punët me punën, me dashnin këtë herë edhe cila shenjë po dominon, kështu që po vazhdojmë fillimisht me dashin, e kemi bo diferencën me dashit edhe demit, kështu që... Une se kom bo, për një moment prap thashë demja. Në dashuri ju ka ardhur një dëshirë që të lini pas bërjen e hesapeve në çdo gjë dhe të shkoni pas rastësisë. Doni që të pushtoheni nga një pasion. Tani mund të ndaheni, duhet të vazhdoni me këtë ide dhe të rizbuloni lidhjen tuaj. Në punë dini të jeni diplomat dhe ky është avantazhi juaj. Me sa di ndasha për momentin nuk kemi këtu, kështu që vazhdojmë me një dëm. Nuk po komentojmë shumë, vazhdojmë me një dëm. Në dashuri doni të përjetoni diçka të bukur dhe ky është padyshim momenti juaj. Në punë është koha për të kapërcyer një krizë, por edhe për të menaxhuar me qetësi aspektin ekonomik. E besoj që ky menaxhim nuk vlen veç për demin, vlen për këtë shanjat. Tash jemi me binjakët. Në dashuri ndjeni shumë siguri, por duhet të përballeni me një person të largët që ju mungon. Në punë, kjo është padyshim koha më e mirë që gjërat po shkojnë vaj. Me punë po më duket krejt shanjat e horoskopit erës janë pak më mirë se kjo pjesa e ndjenjave, kështu që vazhdojmë me gaforën. Në dashurive në fund po filloni të shihni dritën jashtë tunelit. Nga e shtuna e datës 28 diçka mund të ndryshoj. Në punë përpiquni ta bëni të qartë pozicionin tuaj, por më mirë të ruani qetësinë nëse duhet të nënshkruani një marrëveshje. Sot di cilën me komentu, po e komentojmë gjatë kohës kur nuk jemi në transmetim. Luani, kohë më e mirë për dashurin, favorizohen një jetë e reja dhe fundjava e ardhshme premton gjëra të mëdha. Në punë, përpiquni të vazhdoni duke punuar sa më mirë, veçanërisht nëse kohët e fundit keni marrë një promovim. Vazhdojmë me Virgjëreshën. Tu stresu që më dalë. Ata lexoj? Lexoj, ashtu kështu në dashuri, hëna është në opozit, ndaj këtë ditë është më mirë të tregoni të qetë dhe të kujdesshëm. Në sferën profesionale, dikujt mund t'i duhet të lëviz ose të ndryshoj vendin e punës. Kush e di se që ndodh? Lerit sot rujo. Unë e plan se kom bo veç. Sot kryhet emisioni dit. Me u kujdes, peshorja. Në dashuri, nëse keni dikë kundër jush, duhet të jeni të qetë, sidomos në 3 ditët e ardhshme. Nuk ju bën dot dëm. Në punë po përjetoni një periudhë të vështirë. Nuk po merrni rezultatet që prisnit, por her pas here. Peshore, mos u dorëzoni. Vazhdoj me akrepin. Qielli premton gjëra të mëdha në dashuri, por nëse një person po ju vardiset shumë, jeni vigjilent. Në punë përpiquni të jeni të qetë, keni nevojë për të. Akrepi, kujdes. Shigjetari, në dashuri përpiquni të mos ekspozoni veten. Më mirë lërin të tjerët të flasin nëse nuk keni ide të qarta se çfarë duhet bërë. Në punë, faza është pak e dyshim. Keni shumë dyshime, por gjithçka do të kaloj. Tash më duket ato të mirat e punës kemi shtrishat e para. Vazhdojmë me Bricjapin. Në dashuri duhet të jeni të kujdesshëm, veçanërisht nëse keni 2 histori. Kush more me ka 2 histori? Kush është Bricjap? Nga e shtuna, qielli do të përmirësoj gjërat për ju. Në punë përpiquni të mos ndaleni, periudha është e mirë, sidomos tani që keni kapërcyer shumë pengesa. Lënë punën, që ato 2 histori. Më mujt me na kallëzu kush është Bricjap, se po na intereson. Vazhdojmë me Ujorin. Shenjën e parafundit, në dashuri orët e ardhshme do të jenë interesante, por bëni kujdes sepse jeni pak si shumë kontrovers. Në punë, një takim mund të anashkalohet, por mos u shqetësoni, gjithçka do të dalë për të mirë. Dhe të fundit, si gjithmonë, peshqit. Uranin e pasim ujor. Hëna është në anën tuaj, përpiquni ta lini veten të përfshiheni në aventura të reja. Në punë përpiquni t'i kushtoni vëmendje parave, pa merak se në fund të muajit do të ketë një rikuperim. Një ndër fjalit më të mira i pat peshkun këtë fund të muajit. Kështu që, kur kem të shenjat e para dhe që the Blerit në punë, veç shenjat e para i patëm punë të mirë. 3 shenjat e para. 3 shenjat e para. Edhe e patëm demin shenjen e dytë, kështu që një dem të tillë që për momentin sukseset në punë nuk po i ndalen, e kemi edhe prezent të në studio, e kemi Dea Lumën, mirë mëngjesi Dea, në të njëjtën kohë qysh...
Mirë mëngjesi Erza dhe Blerita. Mirë mëngjesi Ideja. Me në atoni mëngjesi këtu në studio. Zakonisht kape dhe thujmë mëngjesi. Nave se tregum që Ideja është një ndër organizatorët e Herët Festit edhe tashmë dhe veç se i kam publiku datat e këtij festivali, kështu që Idejën e kemi për më na tregu më shumë detaje. Për demin o për Herët Festit. Edhe për demin edhe për Herët Festit. Me cilën për do mja njësë? Për demin, s'më folje se mund nuk. Po, për Herët Festin, atëherë si vjetë, veç kemi dalë me data para 2 ditëve, tonë. Këtë vete kemi 2-3 katë shtator, si zakonisht është vikendi parë i shtatorit, pasi që java e parë i shtatorit njëtë si java e vjedhjes Rushit, dhe këtë vete kemi vikendin e parë, 2-3 në Ravetës në Herët Fest. Veç se keni bo publikimet e datave dhe jemi akoma në maj. Ku janë përgatitjet? Përgatitje në gjithmonë fillojmë si përfundojmë një festival, vazhdojmë organizimin e vitit tjetër, po këtë vetë puna edhe shkaku i pandemisë nga ka pezullu pak në punë, pasi që edhe vitin e kalum, edhe në 2020 nuk kemi arrit me realizu festivalin për shkak të masave. Edhe vjetë edhe par vjetë kemi pas aktivitetit shumë ta që kemi dashur me bo jo në masë, jo në publik, por që për shkak të pandemisë në ndërprej 2-3 ditë para festivalit. Ndërsa këtë vetë kemi fillu me aktivitete, akoma nuk i kemi emrat gjithë performuesve, por aktivitetit kanë me qenë pothuajse të njëjtat, po kemi pas edhe akoma risi si çdo vit që shtojmë aktivitete të reja. Po fillimisht festivali me hapje zyrtare, ku është prerja kalavishit Rushit, që është një aktivitet për një shumë interesant, mandej vazhdojmë me garën shtrydhen e Rushit, demonstrimi pjekjes raki, kemi harturen, hartrenin, kemi Hart Kids, Hart Expo, zakonisht kretë aktivitetet e kemi edhe një hartë për pare, po. Kemi aktivitete edhe për fëmijë, për moshat të ndryshme, për rini gjithse qysh, po edhe për mosha ma shtrime kemi qëtë qysh. Dea, ju e cakët këtë pjesën e pandemisë, që 2 vite vetë se nuk keni mujtë me organizu festivalin. Qysh është ndërsa ky rikthimi, a është e vështirë edhe për juve me këty krejt ato aktivitete prej zarës? Nuk është shumë e vështirë, për shkak që gjithmonë kemi qenë aktiv. Sado që na u kanë ndërprej aktivitetet në moment fundit, na jemi marrë me diçka, kemi pas ide të ndryshme, për shembull vitin e 2020 kur filloi pandemia, e kemi organizuar që me një tip kombi ose që shmi thoni... Po, kombi. Po, e kemi pas edhe muzik live me marrë me vetje dhe me shku në për qytetet të ndryshme, me DJ edhe me një band të vogël. Gjatë qati aktiviteti kemi pas me shpërndarush edhe vend gjitha qyteteve tjera, po që shkak pandemisë, por që gjithmonë kemi qenë aktiv në për njoni me tjetën, kemi qenë kontakt, kemi kontaktu edhe pjesëtar tjerë që janë pjesë aktiviteteve tona, si vreshtarë, vertarë, kemi qenë gjatë gjithë kohës bisedime edhe me këngëtarë, DJ të ndryshëm, se e dëshim që na duhet me punu, edhe qka nëse mahet aktiviteti, na duhet me i pas gjithat gatshme. Kështu që edhe këtë vetë nuk e kemi pas të vështirë, pothuajse i kemi çato kontakte që i kemi pas viteve të kalume, gati gjithë akoma vazhdojmë me neve, po që këtë ditë kemi pas akoma ma mirë edhe tash edhe kjo koha pandemisë që kemi pas mungesë festivaleve, aktivitete ndryshme, presim që akoma ma shumë kemi pas edhe vizitorë, edhe sidomos është shtatori, ndoshta ajo përmbyllja e sezonës, edhe ku ma mirë me përmbyll sezonën se sa në Herët Fest. E kemi pa dhe sloganin e ri ose publikimin ndoshta të Herët Festit. Jo, sloganin akoma se kemi qitë këtë vetë. Fotën ndoshta të Herët Festit edhe diçka që ka rënë sy, nëse për momentin tashmë e kemi edhe ndalje fotën. Diçka që ka rënë sy është data 2, 3 dhe 4. Katërshi romak. Katërshi romak është po. Për shkak që munëm regjia nëse ka, është edhe Saltkulla e Ravecit, katërshin e ka, po kështu nuk e ka katërshin romak tamam që është një vijë dhe peshe, po i ka 4 vija, që ajo boni
u përfol begi shumë të ditë pse e keni bo, mos ka gabu agi dizajneri, po jo. është diçka shumë e lashtë në radhë vetë, dhe kam i që nuk e di pse e kam bo ata të parë. E kam bo ata na veç për vazhdojmë. Po, gjithmonë jena mënu edhe sloganet, edhe logët, edhe që du që jena dizajne me i përshtat edhe me traditat e Ravecit. Ravecit një për qyteteve ma të vjetra, edhe ka për një me shumë kulturë, edhe ka histori që karakterizon Ravecin edhe Hartfestin, që e këna marrë një feedback për gjithë vizitorve, një këpritja është e mrekullueshme. Në Ravec nuk ka shansa me hi në shpet dikujt edhe me të shu pa pak djathë edhe një gotë raki ose një gotë ven. Kështu që është një prej qyteteve me mikpritjen më të mirën, edhe që kjo është një që na karakterizon edhe neve automatikisht si Hartfest. Kur jemi te feedbacku ndoshta prej vizitorëve të shumë që bëhen pjesë e Hartfestit, ndër vitet e para të realizimit këtij festivali ka qenë po besoj një numër i konsiderueshëm i pjesëmarrësve. Mirë po që shihni ju ndryshimin si organizatore, ndryshimin ndër vitet, pjesëmarrësve dhe vlerësimin në fakt personave që bëhen pjesë. Akoma kështu të kam fotografi gjithë periudën kur jemi marrë në Hartfest. Kemi qenë shumica, kemi qenë 23-4 vjetë, kemi qenë shumë të rinë mua, shumë që kena dosh me bu diçka për Ravecin, edhe gjithësysh kemi pas lidhje me Ravec, ose janë ata që jetojnë Ravec, ose one që janë mes e Ravecit, edhe jemi mbledh, hajde që po bojmë diçka për Ravecin. Produktin e kena, s'kemi pas nevoj me shpik diçka, kemi pas rushin, venën, rakin, edhe me qëto që kena po bojmë diçka. Ka qenë një organizim tepër i mirë, po infrastrukturën nuk e kemi pas që e kemi sot, nuk kemi qenë hala ndërkombëtarizuar. Vitin e parë kemi pas 12.000 pjesëmarrës, që për atë kohë Ravec ka qenë një numër i konsiderueshëm, po që sot 2019, një vetë para pandemisë, vitin e fundit që e kemi pas, kanë qenë deri 70.000 vizitorë mrena 3 ditëve, hyrje dalje. Prishtinë, që i mbledh dhe me një koncert ma thjeshtë në shash, për Ravec ka qenë bagi big deal, bagi punë e madhe me i mbledh 70.000 vizitorë, e që ka pas edhe shumë prej vendeve ndryshme të botës, kemi pas prej vendeve skandinavisë, kemi pas prej Amerikës shumë, kemi pas për Kanadës, one e kom menaxhu dhe pjesën e kampit, se Hartfest ka dhe kampin e vetë për gjatë 3 netëve. Në kamp kanë qenë përmit edhe të akomodum përmit edhe 80% të huj ndërkombëtar. Kjo ka qenë arritja ma e madhe për Ravecin që me i pru edhe veneve tjera në Ravec. Një për sukseseve që e konsideroj që në Hartfest është që për një me gjatë 3-4 ditëve festival kemi të ndryshëm për shteteve të ndryshme, qyteteve të ndryshme, edhe bajagi shumë pihet edhe alkoholi, asnjëherë në asnjë edicion nuk kemi pas pak të një mos marrëveshje me dy personave, që për neve ka qenë shumë sukses i madh me arrit gjithë këto vite edhe nuk ka ndodhur asnjëherë, por gjithçysh e kemi edhe sigurinë në Hartfest në nivelin ma duhur. Atë nuk ka Unë ndoshta me ndolidh të kjo pjesa që veç e cike që i ke pas 23-4 vjetë që i bjem para dikun 7-8 viteve, edhe atëko nuk ka pas festivale, po mendoj kemi pas disa, po jo që kemi tash në numër të madh festivale, edhe një numër me pas 12.000 atëherë që cike ka qenë numër kogja i suksesshëm edhe atëko. Po tash që jeni rikëthy pas 2 viteve të pandemisë, qësh po e presin krejt që kanë mirë prit rikthimin e ju? Tash kemi pas 200.000. Krejt ata të cilët kanë qenë pjesëtar ndoshta besnik të gjithë këtyre viteve të Hartfestit. Ata që i kena besnik, ata i dim kështu gjithmonë që kanë fillojnë edhe ma herët marrë, plus e kemi edhe pri Hartfestin që ata gjithçysh kanë marrë edhe në pri Hartfest. Kemi besnik shumë, sidomos janë këta Prizren, Gjakov, Mitrovic, këta që ngojnë edhe muzikën rock ma shumë, këta kemi gjithçysh aty, po që edhe këtë vit presim akoma ma shumë edhe numër ma të madh me ardhe dhe me bode besnik për vitet e ardhshme. Po është interesant që kush ka ardhë herën e parë vazhdon me qenë edhe kush vjen e provon Hartfestin vitin e parë, vazhdon me ditëve tjera. E kemi edhe panajirët më staroj me i cek që
për atë edhe organizohet Harfesti për promovimin e rushit dhe produkteve të rushit, edhe gjatë gjithë kohës edhe gjatë ditës kemi aktivitetet shumëta. Prandaj i bën qytetarët edhe me ardhë gjatë ditës edhe gjatë natës edhe me u rikëthy gjithmonë Harfest. Tha që në gjatë këtyre 3 ditëve e keni edhe kampin e Harfestit, ku 80% ndoshta të akomoduarve janë të huaj. Çfarë feedback ose çfarë komente keni prej atyre, ndoshta në përfundim festivali, se fjalët e mira gjithmonë janë edhe në ditët e para, dhe në momentet e para është se cila është ajo atmosfera që ka me dominue dhe çysh kanë me të shku ato 3 ditë, mirë po ndoshta në përfundim për njerëzve që nuk e njohin shumë kulturën tonë, edhe sidomos kulturën ndoshta në Rahovec, ku edhe bëhet kultivimi i rushit edhe verës. Atyre që vinë ndërkombëtar kthehen. Ka pas raste kur e kanë bo pranëtimin, rezervimin ma herët, ose të hoteleve, ose të kampit. Po dhëm, komplimentin ma i miri që merë Harfesti, që për mu, pak të mendoj, është që mikpritjen e kena nivelin ma të lartë. Edhe diçka që të ndërkombëtarët ju bjen sy është ajo mikpritja. Gjatë ditës, një prej aktivitetit është edhe harturi, ku i qojmë i vizitu edhe monumente ndryshme të kulturës Rahovecit, historike, vertarët, vreshtarët, venat e Rahovecit dhe vreshta që dim që 60% e vreshtave, ose diku ma shumë se 60% vreshtave në Kosovë janë Rahovec. Dhe ajo i bën me u knaq alo ma shumë edhe me lypmuri këty. E kanë cilësu Rahovec si të skona e Kosovës e Balkanit, kështu që gjithqysh kam pas raste që janë këty edhe ndërkombëtarët në Kosovë. Një numër i madh i aktiviteteve po besoj bëhet gjatë këtyre 3 ditëve që ju s'keni me u ndal. Këto 3 ditë po ndohet kanë me qenë 3 ditë pa gjumë për juve. Fillon 10, të premten ora 10 edhe mbaron të dielën. Të hanën mëngjes. Po, në orët e para të mëngjesit. Ditën e fillon aktivitetet, që përmena garat në shtrydhje, garat në tjeljet rushit, është demonstrimi pjekjes rakis, që është një pikërisht këto aktivitetet e para, po besoj janë ato që... Po, edhe janë aktivitetet tradicionale, Rahovecit, që jo gjithë kush e ka po që është pjekët tamam rakia. Në Harfest, çdo vit, mundën me po prej vjeljes, shtrydhjes, pastaj pjekja rakis, komplet, me atë rosh që e vjeljen nga rust, me atë rosh që e shtrydhën nga rust, me atë rosh bëhet edhe pjekja rakis, edhe deri në servim të gotës. Demonstrimi pjekjes rakis është një për aktivitetit që gjithmonë merr shumë vëmendje. Unë e di për shembull se unë jam rrit në Rahovec dhe di që është bëhet, jo po për shumë vizitor nuk kam pas njerë që është bëhet pjekja rakis. Është një për aktiviteteve që mas shumë t'i merr vëmendje dhe gjithqysh kemi me pru edhe në Prishtinë, kismet në Kazan të madhë me po që është bëhet edhe gjatë verës edhe këto. Pastaj vazhdojmë me kemi pas DJ në pjesën madhe main stage-in e Harfestit. Gjatë ditës dhe të performojmë DJ të ndryshëm. Për shumë tash edhe do pamje numri kebër i madh është hapësina shumë e madhe dhe një pjesë anën e djathtë të Harfestit, lokacionit kryesor të Harfestit, janë të ekspozume bëdrumet e venës, edhe anën tjetër janë lokalet e Rahovecit, që gjithmonë kemi këshyr edhe për lokalet e Rahovecit, si kafiqa ose restorane, me pas një pjesë të konsiderueshëm në Harfest, për shkak që edhe atyre dojmë me usia tyra. Kështu që gjithë kush në Rahovec ka mujt me pas sa do pak tyra prej Harfestit, edhe pse që sa vite Harfesti ka sjell bergi tyra Rahovecit, po që edhe kafishet e Rahovecit bojnë bergi punat, bojnë një punë shumë mirë dhe janë ndihmës shumë e madhe për neve. Nuk diskutohen vertarët edhe veshtarët që janë krahë djathtë jonë, që për gjithçka i kemi aty edhe na ndihmojnë. Parat edhe e bojnë për me i promovu verarit edhe veshtarit e Rahovecit. Deja ju thatë që sloganin ende nuk e keni publiku, po apo na zbulon diçka pak çka ka me përmbajt slogani i së vjeçëm i Harfestit. Për këta nuk u gjej prej agit me folë dizajnerit. Agit na po i bën lutje. Jo, po çka ka me përmbajt ashtu në atë aspektin e veçantë ndoshta kryesore e këtij Harfesti, se besoj që çdo vit e karakterizon diçka. Tashmë për çka karakterizon rikthimin, po kuptohet kjo pjesa që për ata që i ka mungu, po
e që diçka disa detaje të Për vogla. jam pak surprizë se herën tjetër kur vim s'kena qa me folë, pak kemi shumë qa me folë, po e zbulon. Zbuloj momentin kur të publikojnë edhe line-upin. Line-upin e krejt tjera. Harfesti gjithmonë për vitit parë është karakterizu me sloganet. Për një me kena sloganet që mesin, hala kena për kokër qefet, që kanë me bo, ku me ditë dhe sa sloganet tjera, dhe për kokër qefet ka me met një për sloganeve për mu të pak të edhe për shumicën e shëqnis tem që i kom pas, që e ka ndosht shumë këtë slogan. Për kokër qefet u konë, e kemi lidhë me gjithë shka, për qa përshkon të vec për kokër qefit, për qa përshkon Harfest për kokër qefit, atë për prim një gotë për kokër qefit. Ajo ka met një për sloganeve që të met shumë vesh, po cakro me dashuri, kemi pas shumë sloganet tjera. Kemi pas edhe ato në sloganet, mandi, koke si roshe, do tjera që karakterizojnë edhe shpreje që jo rollën të gjojmë koke si roshe. Po, kanë këto, mos i ra vetë se koke si roshe. Deja, sa are ke marrë këtë komplimenti? Tash jom rritë dhe nuk pe marrë, mo për para e ko marrë. Deja, na po të falenderojmë për kohën edhe për këto momente gjatë kësaj interviste dhe për këto informata që na i dhe për Harfestin. Mirë po tash për fund, apo ja bojmë një thirrje krejt atyre që po na shikojnë me u bo pjesë e Harfestit. Atëherë mos harroni që me datën 2, 3 dhe 4 shtator, rezervoni datat, vini në Rabes në Harfest, në Konak, që e kemi pjesën matë një 3 vecit, por gjithashtu edhe në Korek, që e zbulojmë datën pak ma vonë, e kemi edhe pri Harfestin, një presim edhe pri Harfest me shumë surpriza. E besoj që edhe edhe Irza pas ke mundësi me qenë pjesë e Harfestit duke u bazu në faktin që nga në vikend, e na vikendin zakonisht e kemi të lirë, kështu që na po se po i bëjmë tire kreve me marë pjesë në një prej festivalive më të mira që organizohen në Kosovë. Kështu që dhja, po të falenderojmë sërish, edhe me djem, na kemi mu po në ndërkohë, po që besoj ka me ardhë me na të regu sloganin edhe line-upin sërish. E tash, pas kësaj bisede shumë të këndshme, është koha me kalu në studion e lajmeve tek Ludja. Mirëmëngjesi, Lude. Mirëmëngjesi edhe juve. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndeq në edicionin e lajmeve të orës 8 të mëngjesit këtu në TV1. Droga që u konfiskua për gjatë së hënës në veri të vendit, më konkretisht në fshatin Izvor të Zveçanit, ishte me vlerë prej 6 milion eurosh, teksa plani ishte që të transportojë jashtë vendit. Kronikën në vazhdim na sjell më shumë detaje rreth këtij rasti. Ky laborator ku kultivoi droga u shndrua në skenë krimi pas intervenimit të njësive policore të Kosovës mes ditën e së hënës. Kjo pas një aksioni antidrog në fshatin Izvor në veri të vendit. Në atë pikë që lidh Kosovën me Serbinë u azgjësuan afër 10.000 fije të bimeve të dyshuara narkotik. Pronari i laboratorit ku u gjet droga dyshohet se është Sinisa Nedelejković. Sipas policisë, vlera e drogës së konfiskuar rezulton në vlerë prej 6 milion euro. E drejtori antidrogës në policinë e Kosovës, Reshat Murseli, tregon se planet ishin që droga të transportohej jashtë territorit të Kosovës. Laboratorin në Mitrovicën Veriore, duke u nisur nga fakti, nga produkti i cili do të ishte vjel nga kjo sasi kaq e madhe, po ashtu besohet që hetimet do të flasin në të ardhmen për një tendencë të kultivimit të kësaj bime dhe transportimit jashtë territorit të Kosovës, sepse tregu i brendshëm është një sasi kaq e madhe për konsumim. Kurse nga prokuroria themelore e Mitrovicës njoftojnë se ky rast akoma është duke u hetuar. Ndërsa këtë aksion të policisë e ka vlerësuar lart edhe ish drejtori i policisë së Kosovës Rashid Çalaj. Megjithatë, ai ka kërkuar fokus për të shtuar për veriun e vendit. Policia e Kosovës ka bërë mirë që realisht është duke u marrë me këto operacione. Fokusi do të jetë më shumë, sidomos në fushën e narkotikëve çdo ku në vend, po me thjesht veçantë po ashtu në veri, për shkak që është një situatë pak më ndryshe, realisht është më vështirë të mirën informatat, është më vështirë të deportohet te komuniteti atje, për shkak të një çështje që ata e kanë jo mitësore fondin e policisë, e që këtë bëjnë për shkak të trusnive edhe politike që vijnë nga brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërkaq, eksperti i sigurisë Bedri Elezi thotë se Kosova në të kaluarën ka qenë një vend tranzit për lëndë narkotike, ndërsa tani ka filluar të kultivohet, dhe kjo sipas tij përbën një fakt shqetësues. Ky aksion është për të vlerësuar, por njëkohësisht është shqetësues fakti se Kosova në të kaluarën ka qenë një vend tranzit i çështjes së lëndë narkotike dhe tani kemi një situatë kur po dyshohet që në Kosovë mund të kemi edhe kultivime, përkatësisht mund të jetë edhe vend i përpunimit dhe kultivimit apo mund të themi prodhimit të lëndëve të tilla.
Në këtë aksion të policisë së Kosovës nuk është raportuar për asnjë të lënduar, pavarësisht se ka pasur të shtëna me ormëzjarje në drejtim të zyrtarëve policor. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Xhelal Sveçla, ka njoftuar se është arrestuar një polis për shkak të dëmtimit të provave nga aksioni i SHN-s për shkatrimin e laboratorit të drogës në fshatin Izvor të Zveçanit. Policia arrestuar është dërguar edhe në mbajtje për shkak të dëmtimit të provave për shkatrimin e laboratorit të drogës në Izvor të Zveçanit. Nga Inspektoriati Policor i Kosovës arrestohet një polic nga Njësia e Reagimit të Shpejtëveri dhe dërgohet në mbajtje. Zero tolerancë ndaj krimit, posaçërisht atij brenda radhëve të policisë, për polici të pastër në shërbim të ligjit e qytetarëve, për policë të ndershëm me profesional, ka shkruar mes tjerash Sveçla në llogarinë e tij në Facebook. Ndërkohë është hera e dytë që brenda një jave rektorati i Universitetit të Prishtinës po pranon email e kërcënuese për mjete shpërthyese. Mirëpo, sipas policisë së Kosovës, njësitë si herën e kaluar, edhe ky alarm rezultoi të jetë i rrejshëm. Sërish perimetri i sigurisë u vendos në oborrin e rektoratit të Universitetit të Prishtinës. Edhe kësaj here njoftimi erdhi përmes postës elektronike, e me të njëjtin dyshim se një mjet shpërthyes gjendet brenda këtij objekti. Bashk me qend, zyrtarët policor u nisën për të kërkuar një bombë të paralajmëruar. E përveç tyre, policia e Kosovës përdori edhe pajisje tjera për të identifikuar këtë mjet shpërthyes. Për herë të dytë, rektorati i Universitetit të Prishtinës përmes postës elektronike po alarmohet për një shpërthim të mundshëm brenda tij. Mirë po ky alarm herën e kaluar doli i rrajshëm. Por edhe kësaj here, ky alarm ishte i rrajshëm. Gjatë inspektimit nga njësitë antibomb, nuk doli asnjë mjet shpërthyes brenda dhe jashtë objektit. Pas ndërmarrjes së të gjitha veprimeve të nevojshme operative, si dhe kontrollit të detajuar të hapësirës së caktuar nga ana e njësive të specializuara për menaxhimin me mjetet shpërthyese, informata alarmi ka rezultuar të jetë i rrejshëm. Sipas tyre, këto alarme po vijnë përmes postës elektronike, mirë po deri në këtë periudhë nuk është identifikuar personi që po i dërgon të njëjtat. Përveç rektoratit, gjatë javës së kaluar, alarm të njëjtë për bombë ka pasur edhe në gjimnazin Gjevdedoda në kryeqytet. Këto alarme si shqetësuese i shënjohësi çështjeve të sigurisë Drizan Shala. Pra, ne asesi nuk duhet të marrim këtë gjë vetëm hajt për një sportivitet një qytetar të Republikës Kosovës, por ne të jemi vigjilant, të respektojmë urdhrat e zyrtarëve policor në vendin e ngjarjes, pra mos t'i afrojmë vendit të ngjarjes dhe sa më parë që ne të marrim urdhra dhe urdhënesa nga policë të cilët mbrin përreth në vendin e ngjarjes, të ne të krijojmë distancën e duhur të sigurisë. Në anën tjetër, përpos Kosovës me këto alarme është përballur edhe Mali i Zi, Maqedonia dhe Serbia. Në gjykatën themelore në Ferizaj ka vazhduar gjykimi Naser Pajazitaj, i akuzuar për vrasjen e Donjeta Pajazitaj në Strelc të Deçanit. Gjatë seancës u shfaqën disa video incizime të ditës kritike, por të cilat trupi gjykues mori vendim të mos transmetohen në publik. E gjithë vëmendja brenda gjykatores ishte në këtë projektor. Në gjyqin e Naser Pajazitaj u shfaqën disa video incizime të ditës kritike të 9 nëntorit të vitit 2015. Me qenë se këto incizime ishin të kamerave të sigurisë së disa shtëpive rreth rrugës për në Strelc të Deçanit, transmetimi i tyre në publik u ndalua nga trupi gjykues. Dëmtohet privatësia e personave të cilët nuk janë të përfshirë në këtë procedurë, por janë të kopur nga incizimet nga këto kamera. Ky vendim erdhi përkundër insistimit të familjarëve të Donjeta Pajazitaj që t'i regjistronin pamje që do të shfaqeshin. Njerëz si familja dhe zotëgjyqtar na interesojnë çdo stem e pas. Ndaj këtyre përpjekjeve, reagoi edhe prokuroria e rastit duke cilësuar si të panevojshme këtë kërkesë. Shpresoj ju vjen tot që s'ka shkresë, s'ka zven që si keni ju. Madje ajo pati një kërkesë specifike për mediat. Pani që ato kamera, mësë ma qit një ftyre, se na keni lodhë. Gjyqi do të vazhdoj të mërkurën i cili do të zhvillohet në teren në Strelc të Deçanit.
Ky është shqyrtimi i tretë gjyqësor për Naser Pajazitaj, i cili 2 herë ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Donjeta Pajazitaj, por që të dyja këtë dënime u rrëzuan nga shkallët më të larta të gjyqësorit, Apeli dhe Supremja. Sot në forumin ekonomik botëror në Davos, kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të ketë përballë presidentin serb Aleksandar Vučić. Në këtë takim jo formal, analistët thonë se do të shihet disponimi të dy liderëve. Në këtë sallë pritet ta kenë ballafaqimin e dytë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić të mërkurën pritet të takohen në Zvicër. Këta do t'i bëj bashkë kryeza dialogi diplomacisë për Ballkanin Perëndimor në kuadër të forumit ekonomik botëror në Davos. Para këtij takimi i pari që foli ishte presidenti serb Aleksandar Vučić. Shumë takime jo formale sot me lider evropian dhe botëror. Ukraina është tema dominuese dhe puna ime është të luftoj për interesat serbe dhe të kërkoj aleat për vendin ton dhe zgjidhje për krizën më të madhe që ka goditur Evropën që nga lufta e dytë botërore. Por çfarë mund të pritet nga ky ballafaqim? Ndoshta mund të kuptojmë disponimin e përgjithshëm bazë të sjelljes përgjithshme që e kanë liderët ndaj njëri tjetrit, mirë po konkretisht nuk besoj se mund të mësojmë shumë nga ai takim. Por Kurti e Vučić në një takim formal të nivelit të lartë pritet të takohen këtë verë në kryeqendrën evropiane. E para se palët e ulen e tavolinën e dialogut janë 3 marrëveshje që po presin të marrin epilog. Të pagjeturit, çështja e energjisë dhe çështja e targave, mirë po mendoj se nuk duhet që patjetër të ketë ndonjë marrëveshje për ndonjë çështje që të realizohet takimi i nivelit lartë. Për njerën tem atë targave zëvendësi i Kurtit Besnik Bislimi të hënën tha se do të përgatitet plani B. Por për çfarë mund të flet ky plan? Interesi madhor i Kosovës është që të mos lëshohen targa nga institucionet paralele të Serbisë. Se çfarë mund të përmbaj plani B të venje ka pyetur edhe në zyrën e kryeministrit, por këta të fundit nuk kanë dhënë më shumë detaje për këtë çështje. Vizita e kryeministrit Albin Kurti në SBA sipas antarit të lidhjes demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, ishte e papërgatitur. Madje Hamiti këtë vizitë të Kurtit e ka quajtur një ekskursion. Antari kryesisë së lidhjes demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, e ka quajtur ekskursion vizitën e kryeministrit Albin Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në emisionin Këndi i debatit në TVN, Hamiti u shpreh se Kurti dhe zyrtarët e tjerë kanë shkuar në SBA të papërgatitur. Ishte një ekskursion kryeministror, 18 ditë sa që ndrojnë në SBA, fundja pritmënit i patën krijuar të mëdha se do të kishte një vizitë në SBA, sigurisht që vizitë në SBA ishte, po jo vizitë e nivelit nalt politik, nëse qëllimi ka qenë prej fillimit, e me gjas këta kanë ditë, që do të jetë një qëndrim në SBA i gjatë në përpjekje për të kërkuar investitor, për të promovuar ekonominë, për diplomaci ekonomike, kanë mundur të bëjnë shumë më lehtë duke organizuar një konferencë të azëm 2 ditore për investime në Kosovë që do të mund të zhvillojnë në SBA. Kurse sipas profesorit universitar Dritor Arifi, Kurti ka probleme me Departamentin e Shtetit e Amerikës. Pra nëse shohim gjithë këto dimensione të vizitës, mund të themi që është një vizitë pozitive, por jashtëzakonisht zbet politikisht. Kjo po tregon që këtu ka një problem fundamental mes kryeministrit të Kosovës apo qeverisë të Kosovës me State Departamentin. Ka diçka që ne nuk e dimë publikisht, por ka diçka që nuk po funksionon pra komunikimi zyrtar. Kujtojmë se kryeministri Kurti ka qëndruar në SBA nga data 6 maj deri me 22 maj. Vizita e tij atje është cilësuar si jo produktive nga spektri politik në Kosovë. Shikues të nderuar, ishte kjo e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe të tjera informacione ju mund të klikoni portalin tvn.info. Bashkë shihemi edicionin e radhës. Faleminderit Lude që edhe këtë mëngjes i dhe informacionet për ne dhe për shikuesit. Tash kemi me kalu me diçka tjetër, po unë paraprakisht po du me ta bu një pyetje. Na tash jemi këtu të rrethuara po thuaj se prej 5 kamerave, edhe çdo ditë kemi punë me kamera. Atë ka shku ndonjëherë mendja me u bë kameramane?
Jo, Blerit ma herët jo, veç tash kur isha këto, se kur kemi pa kameramanat në teren, kur dalim me gazetarët, nuk është një profesion që nuk i kisha mendu me provu të paktën. A kishe qenë kameramane, unë për veti, nëse kisha zgjedhë këtë profesion, besoj që isha bu kraniste. Ta përshëndes kranin kështu. Kranin a lentin? Lentin me kranin bashk. Blerit, ka persona që ndoshta këtë mendimin tonë që na e kishim provu, dikush e ka profesion, një femën për ma tepër, e kemi kameramanën mbi 20 vite. Kush është gruaja që theu barjerat? Tash më ndjekim. Gjithçka nisi rastësisht, por duke u kthyer tashmë në një profesion dhe pjesë e pandashme e saj. Bëhet fjalë për kamermanën e më shumë se 20 viteve, Arbërie Hoda Zarari, e cila theu shumë barriera në fillimet e kësaj pune. Ajo tregoi për fillimet e saj dhe se si nisi gjithçka. Fillimet e mia janë para 22 viteve. Bashkëshortin tim e kam kameraman, edhe ai ka pas dëshirë që edhe unë të gjëroj në përdarsma me kamerë. Jo shumë. Kam vullnetën punë shumë, edhe gjithçka u shku mirë. Përpara janë kohën kamerat shumë trona, ka hes me videokaseta. Edhe në fillim mu ka do këron veç puna peshës. Po të ushtru, të shku në për neja të vogla, ka qenë viti 2000, e na u bërë të i gjiru lullet, të shku në për shoqe, gjdo ditlindje, gjdo neje vogël, unë të ushtru, deri ka viti 2001, data 3 dhe 4 gusht e 2001 është darsma e parë që e kom gjiru, edhe një darsëm shumë e madhe. Madje ajo tregoi edhe detajet e disa prej emocioneve në fillimet e saj. Shkoj krejt në rregull, emocione pata, se ka qenë darsëm shumë e madhe, me shumë llojet muzikave. Edhe unë e pa unal heq. Prej orës 3 mazdite, deri në orat 1 natës të gjurë krejt kohën. Pak lodhje, se fillimi normal, po to marrë vetën, të ju lutë Zotit me më shku gjithë shka mirë, edhe ka shku shumë mirë. Ka qenë kjo, nata e darsë, më si thojnë. Tu në Gjako besoj se ndë në krejtë Kosovën, të krejtë Shqiptarit është kështu. E me datën 4, prej 7 mëngjesi deri në 10 natës, e kemi kryi darsmën, bashkëshorti jem ka qenë të burrat, unë e të gratë. Edhe një darsëm shumë e mirë, që ata familjarët janë nda shumë të kënaqur me punën teme, edhe prej asaj ditës unë kur nuk jam nal, s'kam pushu duke këtë kohën duke punuar ja. Lodhja e kësaj pune ka edhe sfidat e saj, për të cilat ajo thotë se nuk ka qenë as pak e lehtë. Po, pak po. Ja 2 ditë më doket që kam najt ratë se nuk isha mësu une me atë peshë. Të qenurit detajiste ka shumë rëndësi në realizimin e punës si kamermane, e njëjtë edhe për Arbërien. Detajet, mirë është ndarës ma mi këqyrë, se normal a i gjerimet kujtim për krejt jetën. Të pasurit edhe bashkëshortin në këtë profesioni ka ndihmuar shumë asaj. Është ndihmes shumë e madhe, po unë shpesh shkoj ndarësma dhe pa bashkëshortin. Kur i kemi 2 darsma, ai është me një darsëm, unë në tjetrën. Kur kanë parë Arbërien si një grua që punon në kamerë, ka qenë habia më e madhe për njerëzit e tjerë, e që shumë prej tyre edhe mund ta kenë paragjykuar. Paragjykime ma shumë janë çudit kur kam pa femën. Janë çudit e kështu kur s'kum pas rast me ma thonë dikush një fjalë të keqe. Po gjithmonë ku jam shku, em kam prit me krejt shumë mirë, me krejt mirat. Edhe ka raste që prej 2001 që shkej ndarësma, ka raste që në atë familje më shku 10, 20 herë, 30 herë.
se jëm shku për një vlla, mandej jënë hiran për një djalë, mas një deri ku janë martu krejt djemët, ku janë martu motra, djemë të agjës, jëm shku edhe jëm familjarizu me shumicën atënve dasmorve, me shumicën në familje që jëm shku, jëm familjarizu, edhe i kom si të familjes. E momentet qesharake, pa dyshim që e kanë shoqëruar gjatë gjithë punës së saj, e që një nga to e ndan edhe tani. Qesharake ka, jo ku me ditë sa, në fillim ka pas edhe qesharake se janë konë ndryshe dhe njerës janë konë ma ndryshe. Por shembull, unë isha të gjëru, vetëm kur të isha disa gratë më ngrej për dore, hajde merr ma nusën teme, ose hajde merr ma qikën teme. Ka pas edhe asë raste. Po edhe një rast pak si qesharak është, kam qenë darsëm tek vllau im, edhe ka qenë data 10 fundi i vitit. Shumë ftoft, deri ka ora 3-4 që kem në ndarësëm. Kur bëhet ora 6 të mëngjesit, në athirin disa, e kemi një rast vdekje, më ardhë me gjiru. Unë e zakonisht në për vdekje nuk jam shku. Bashkëshorti po. Po aja atë natë të ndarësëm ka qenë shumë i ftohur, shumë i smut, edhe ju i vike ke qysh mës me shku, i keshim ata në shtëri. Unë i thash për vi unë edhe për të ndimaj. Po nuk pata ko me hi mi hek frizurën po vetëm mu mundova mi ulldi qysh flokt. Edhe kur për më thojnë disa gra aty i njesha, i kisha shoqe dhe isha shku me kamerë disa herë në familjet atënve. Kur për më thot ku mi kajtu në agjen, kur të shisha ty, tu si ardhën banketë ndarëse me frizurë, e më thejt rritën. Por sa ka rritur t'i mbajnë në mend datat e shumë prej dasmave se ku ka shkuar, tregon vet ajo. Po, unë shumë i majnë mend. Bëram edhe burri im që ditët, se edhe dasmat që i rezervojnë, unë krejt kohën i majnë mend. E di të kush kemi me shku, me qfar date, të cila familje, edhe nuk i harroj. Mishtërit nuk i harroj kur. Se nuk është që jem shku me një familje vetëm një herë. Kam pas veç një herë sa shkoj, mo nuk jam nda. Gjithmonë më kanë marrë ato familje. Për të dhe punën e saj kanë shkruar edhe autor të shumët, ku emri saj është lakua në një nga librat, e të cilët ajo jep detaje. Këtë libër e ka shkru profesor Gëzim Gjini, është Gjakova në kronik, edhe në faqen 395 ka shkru për kamermanin femër. Edhe i falenderojnë ati që ka qenë i pari që ka shkru për mu. E krit në fund, mesazhi më i mirë që mund të jep ajo është për të gjithë ata që kanë pasion këtë punë dhe duan të luftojnë deri në fund. Qefi, mas pari duhet mi dashtë punën shumë. Duhet me pas vullnet për punë, edhe gjithë shka arrihet. Në qoftë se ti ki vullnet, jo vetëm për kamermanë, për çdo profesion. Në qoftë se ti e don qatë punë, dhe në qoftë se ki vullnet, do të kesh suksese gjithmonë. Me kamerën e saj në duar, ajo dha shembullin më të mirë se sa ka vlerë për të kamera dhe përdorimi i saj. Një eksperiencë shumë e bukur, të cilën personazhja në fjalë e ka nda bashkë me Erdonitën edhe me neve, edhe inspiruese për krejt ato femra që kanë dëshirë me pas një profesion të tillë. Një profesion ndryshe, Blerit, qysh edhe vetë se kemi tek në studio këtu i kemi 4 kameraman edhe nuk e kemi pranin e një kameramanës femër, kështu që jo një profesion që zakonisht i kemi pa femrat të e ushtru. Kështu që unë thash, një inspirim për krejt juve që dëni me u bo, është profesion për dy gjinit, edhe pse të nërë, ndoshta kjo pjesë dominon pak ma shumë të këmeshkujt. Erës, tash këshëm shku edhe njëherë me portale dhe me pase qka ka të reja në portalin e të vënishit, tash më në këto këtë fillim të mëngjesit, se që ka ndodh diqka tash me fillim, deri sa të bëhet gati dhe regjia me patëm edhe informacione shumë të update edhe rreth sportit, edhe rreth ngjarjeve që kanë me karakterizu ditën. Kemi pas informacione edhe rreth kësaj pjesës së lijes së majmunëve që për momentin i ka
pushtu edhe vendit fshinja, e ndoshta edhe rreth politikës. Ndoshta deri tash për momentin derisa të votë edhe gati me dalë në dalje kjo lija e majmunëve i ka friksu me një farë forme pak edhe krejt edhe tek ne, edhe pse edhe ende nuk e kemi një rast dhe shpresoj që nuk kemi me pas, po ndoshta është kjo pjesa që prej koronavirusit që kemi marrë me një farë forme pak, një farë traume, po nuk besoj që kemi me shku me një farë mbyllje këtë herë, se kanë thonë që nuk është aq e rrezikshme. Derisa edhe të shfaqet me portal, apo i lexojmë portalit, na po i lexojmë vetë disa lajme këto me që i kemi. Një lajm që tashmë është publiku në portalin e të Vëniqit është rifillimi i procesit të Berlinit, kërkohet qasje e barabartë. Erës nuk e kemi përmend koronavirusin, tash e kemi, do me thonë edhe regji, nuk e kemi përmend koronavirusin kogja shumë, do shta dhe jemi mësu me këtë pjesë, po për momentin i kemi 148 raste aktive me COVID-19, po që nuk është diçka rrezik me që edhe masat më tashmë janë largu. Dje nga 477 testime janë regjistruar vetëm 12 raste të reja me virusin korona. Në 24 orët e fundit janë dhënë 128 doza të vaksinës kundër COVID-19 dhe prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë edhe 1.828.610 doza të vaksinës, raporton TV1.info. Kështu që është e rëndësishme që nuk kemi rrezik. Blerit një lajm tjetër, sot që në kam bo 24 vjetë nga masakra në Ljubeneq. Nuk e di, nuk pas në ndëgjuhe. Kum pa që këtu ditë ka qenë edhe masakra e Dubravës. Po që e kemi pas edhe në lajme kogja shpesh këtë pjesë. Këto lajmet e tjera vetë se i kemi lexu, po shkojmë pak edhe ka bota, me që nuk është që patëm mundësi ma herët. Në Tiranë përplasën tifozët holandez dhe italian para finales të League Conference, se kështu tash me këthy në anglisht, se për një moment kur keshtu e lexu me shkruna të vogla, kur u haptëm, tifozët holandez dhe italian në zonat të ndryshme të Tiranës janë përplasur me policin në mënyrë të dhënshme para finales të Conference League. Apo në aleni me lexua jo. Rifillimi i procesit të Berlinit kërkohet qasje e barabartë. Me qëllim të ofrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor me BE-n, ish kancelarja gjermane Angela Merkel para 8 vjetësh kishte propozuar një nismë rajonale të quajtur procesi i Berlinit. Ditëve të fundit kanë filluar të qarkullojnë propozimet e cilat thonë se procesi i Berlinit duhet të rishikohet. E nëse një gjë e tillë ndodh, Arbresha Logja nga Instituti për Studime Publike dhe Juridike thotë se të gjitha vendeve duhet të krijohet qasje e barabartë. Direkt i lajm tjetër që po e shoh aty lart është dogana e Kosovës largon 9 zyrtarë nga puna. Sipas doganës, largimi i zyrtarëve nga puna është bazuar në hetimet e brendshme dhe procedurën e zhvilluar disiplinore. Zyrtarët fillimisht janë suspenduar, ndërsa pas zhvillimit të një procesi disiplinor dhe bazuar në provat e administruara është vendosur për shkëputje përfundimtare të marrëdhënies së punës, raporton TV1.info. E besoj që na nuk kemi edhe fort mundësi me e diskutu këtë pjesë, për krejt këto kanë me pas mundësi me indjek edhe në portalin e televizionit, edhe në emisionet përkatëse si në Infonata, sepse shumica e deklaratave që kanë edhe tek kjo pjesa e Infonatës. Edhe të Infonata, po edhe të kjo pjesa e sportit që nuk gaboj, janë gjana që janë diskutu edhe të vari, ose nëse jo kanë mund diskutu edhe të sprinti, dy emisionet e sportit me Informata, me të ftu me gjitha diskutime tjera që i bojnë rreth këtyre dy pjesëve. Blerit tashmë koha po afrohet edhe pak minuta, derisa ndoshta të kemi edhe rubrikën e përjavshme të këshillave juridike me zotri Anton Recaj. Po, besoj që është edhe gati tash, kështu që është koha për këshillat juridike, e na të takohemi pas disa minutave sërish. Për çështje civile, të drejtën e punës dhe pronës, trashëgëmi, kompenzim dëmesh, dhunë në familje, divorc e kujdestari fëmijësh,
diskriminim, gjoba e shumë çështje të tjera në lidhje me të drejtat e njeriut, bashkë me këshilltarët ligjor të Klardit dhe avokatët të ndryshëm, takuhemi çdo të mërkurë nga ora 8:30 për të ofruar këshilla juridike. Për çdo pyetje apo këshill, mund të na kontaktoni në Viber në numrin +383 48 44 6600. Kjo rubrik implementohet nga organizata Klard në bashkëpunim me TV1 dhe me përkraje të ambasadës amerikane në Prishtinë, Departamentit të Shtetit Amerikan, Byros së Narkotikëve Ndërkombëtar dhe çështjeve të zbatimit të ligjit. Mirëmëngjesi, shikues të dashur, si zakonisht çdo të mërkure kemi emisionin në rubrikën Koha për këshilla juridike. Trajtojmë tema të ndryshme, sot me musafir të ndryshëm, ndërsa sot kemi një musafir special, është nga ambasada amerikane, kemi zotin Sean Wadaps, drejtor I Departamentit Amerikan, respektivisht Byros së Narkotikëve Ndërkombëtar dhe çështjeve të zbatimit të ligjit, apo siç njihet me akronimin në gjuhën angleze INL, International Narcotics and Law Enforcement. Mr. Wadaps, good morning and welcome to our TV show, Time for Legal Advice. Good morning, Anton. I'm really glad you invited me to join you. I'm a big fan of the show and big fan of what you're doing to help Kosovans understand what their rights are and how to access justice when they need it. Of course, when we talk about justice and the institutional building and capacity building of Kosovo justice institution, it's impossible to avoid the strong support and partnership that Kosovo government and Kosovo institutions are having from the United States government and the people of the United States through different sources and through different projects, starting from the US Embassy and also from other agencies of the US government. Can you tell us which field are mostly working and interested on the capacity building of the US government to work together with Kosovo government and Kosovo institutions to reinforce the law and order in Kosovo? Sure. You'll have to have some patience with me. It will take a few minutes. Of course, we have enough time, so because we do have a lot of engagement in this area, in addition to the other ways that the embassy works with the government of Kosovo to help improve the services that they're providing to citizens. Everything from energy and to healthcare. So, but specifically when we're talking about rule of law and governance, it's one of our top priorities in helping the institutions in Kosovo get better at serving Kosovans and their citizens. So I would guess we have about 40 people at the embassy who work full-time on this issue in different capacities. My office, INL, is one of many offices that deal with this. Of course, we have USAID programs that have been working with the judiciary and helping to support training judges, but improve court efficiency over time. And one of the big accomplishments recently by Kosovo is actually the establishment of a commercial court. And we think that's going to be really important for investment here in Kosovo as that court becomes better at meeting the needs of business people so that they can operate more efficiently. We have the Millennium Challenge Corporation that's been working on court transparency, helping citizens to understand better what's going on. We have our political section that works a lot on promoting human rights and the protection of individual rights, as well as looking at issues like corruption. And we've recently had, the United States is very concerned about what is going on with some of the corruption and transnational crime in the region, not just Kosovo, but in the Western Balkan region. So we have a new set of tools to hold people accountable when they're undermining democracy, and we've used those tools recently. We have, with the INL team, we have 4 major efforts that we're involved in. We work together with our colleagues in ISITAP to support the Kosovo Police and the Police Inspectorate of Kosovo to make sure that police become better at their jobs and have tools that they need and skills that they need in order to enforce the law and to investigate crime when it happens. We work together with OPDAT, and that's an important thing to understand. Like with ISITAP, the person who leads our ISITAP team was a police chief in the United States. So she brings real expertise and
she has people on her team like that. With OPDAT, we have U.S. federal prosecutors who are here mentoring and training some of the prosecutors in the Kosovo system. We also do a lot of work with the correction service to help ensure that when Kosovans violate the law and they need to be held accountable, they're still citizens. They still have rights, and so they need to be handled in a system that respects those rights and provides a safe and secure environment for them to be incarcerated. We also, and this is my favorite part of it, is that we do a lot of work with civil society. And CLARD is one of our big partners. We work with many organizations here to provide resources for you to do what you do, which is represent and be the voice for citizens. The other part of that is that we're working on helping to build up the skills of mediators here so that citizens have a way to get into the system, the Kosovo official system, but maybe not have to go all the way through a court proceeding to have their rights protected. We're working with law faculties around the country to improve legal education, all these types of things. But so it's a big effort to support Kosovo. Yes, we have been witnesses of a strong support and working together, partnership working together that the U.S. Embassy and the U.S. government is giving for years, not just recently in the last decade of independence, but also since after the end of the conflict, United States government was always active, was always supporting and capacity building of judicial system here in Kosovo. You mentioned a couple of very important things that the citizens, a lot of Kosovar citizens are not aware of what really means ICTAP, the work of ICTAP. Of course, I do understand what they mean and what they do work, because we have been working together, and sometimes we have had very good actions and very good campaigns to promote the work of ICTAP and OPDAT as well, because as well the U.S. Embassy have been sponsored and have been support a lot of laws that are in the line of European standards, so that Kosovo institutions and the legal framework is to be somehow to prepare Kosovo that one day, when it comes the day that Kosovo to be ready to join to the big family, which is our main goal and which is the dream of every Kosovar here in Kosovo. Let's go, if you don't mind, so if we could go just briefly to explain the work of each institutions that are directly involved and that INL is directly supporting and working with as well, including the civil society. You mentioned that CLARD is one of the, we had the, let's say, the privilege to and the honor to have your support and to have your experience and your expertise, because we have had in the past experts that were coming from the United States who shared good experiences that they had in the United States, and those experiences we are trying to transmit here and to implement to be to have a sustainable justice system, and as well to increase the trust of the citizens in the judicial system, because in the past and sometimes also now it happens that some people, they still do apply the old code, or as we call it, or kanun, so which is not the case that it's supposed to happen in 21st century, and not especially in Kosovo, that now we have created this good legal framework of laws. So can we start one by one to explain to the Kosovar audience that the importance and the good work that ICTAP has been done and it's continuing to do, including also the work with the, as you mentioned, with the police and with the Association of the Kosovo Women Police, which they have done a really great job now. To my point of view, the Kosovo Women Police Association is one of the most well organized association of the women police in the region, or maybe
further. Yeah, exactly. And that thanks to your support and to the expertise and experts that you brought from the United States to share with our police. Yeah, so you mentioned a lot of really important things. I'm happy to walk through the institutions and talk a little bit more about each part of the embassy and what we're doing to support. But one thing I want to pick up on what you said there is about the support the United States has given, and there's no question about that. Ambassador Hovenier, our newly arrived ambassador, was speaking with a group last week, and I thought put it really well. We're very proud of the support we've given to Kosovo, and we take great pride in what Kosovo accomplishes with our support. But really, it's Kosovo has accomplished these things, and it's really important to remember that it's people in Kosovo who have done the right things over the last 20 years to really improve the situation. It doesn't mean the job is done. There's still a lot of work to do. There's still a lot of improvement to be made. But sometimes it's important for Kosovo and the Kosovans who live here to take a step back and realize what has been accomplished to this point. That's a strong foundation for us to build on. And democracy is a process. It's not a one-day, everything solved type thing. The United States is evidence of that. We're still working on it. We still have our issues that we have to work through. The other thing I think that's really important about that is that it's not just the United States. We have an overall objective. We want to see a Europe that's whole, free, and at peace. And without Kosovo succeeding, that will not be accomplished. Kosovo is an important part of the European future and the transatlantic future. And so we work very closely also with the EU, our other European allies, with international organizations like the OSCE and others, to help get the support for Kosovo when the institutions of Kosovo and those officials and the civil society are ready to do something with it to make the country stronger and better. So as far as ICITAP, this is the U.S. Embassy's organization that really helps law enforcement. So INL, together with ICITAP, we work with the Kosovo police and with, as I mentioned, the police inspectorate of Kosovo, because it's important that we help Kosovo to build the institutions that hold police accountable. When the police do the right thing, it's great. But when they don't do the right thing, they need to improve. And so there's part of that as well. One of the best achievements that Kosovo has accomplished is the establishment of the Academy for Public Safety up in Vuštri. And ICITAP was really involved right from the very beginning in helping to build that academy that created the Kosovo police and helped form what is one of the most trusted institutions in the country and one of the best functioning police forces in the region. And just recently, that academy received international accreditation, the first academy in the region to do so. And in fact, I think it's one of the first in the world to receive this particular international accreditation in the United States from an organization called EDLEST. But well, it's a big deal. Yes. It's a really big deal. Yeah, we should celebrate for that. I mean, people, they don't know that. Yeah. And thank you for sharing this great information. Yeah. I mean, this is a great success for Academy of Police Academy. Yeah. So, I mean, thank you. Yeah. Well, that's the thing is we help support, but it was the Kosovo officials up there, the people who work at the academy, that did everything that was required in order to get that achievement, and I think that's really important. You mentioned the Association of Women in the Kosovo Police. Yeah. One of the things that we have helped support over time is Kosovo institutions becoming more inclusive, and this is so important because citizens need to be able to recognize themselves when they engage with the government, right? So it's important that there are female police officers. It's important that there are police officers from different communities, regardless of ethnicity or whatnot, that represent all the citizens of Kosovo. And so that's true whether we're talking about the courts or the prosecution, or the correctional service or the police. And so we help to support that. So the Association of Women in the Kosovo Police is one of our closest partners. I think it's also a good example of what we try to do is help Kosovo create connections and create partnerships with other organizations that are international organizations. So they have relationships with their partners, whether those partners be in Italy or in Indonesia. We help these groups go to international conferences like the International Association of Women Police events.
so that they can learn from their fellow professionals about how to better serve citizens here at home. So that's an important thing. I mentioned OPDAT as well, and I think this is an extremely important institution. So over the past few years, OPDAT has been working to help strengthen the prosecution here, and has been working with various units, but helping to build the capacity of prosecutors to understand how best to evaluate cases, and when those cases need to be taken to court, formal charges need to be filed, how best to build the case so that justice can be served. It's important to remember, though, that there are specialties that need to be addressed sometimes. You know, we focus a lot on corruption, for example, and there's been work there, and I think there have been accomplishments. But other things like working with a special unit to handle domestic violence crimes and violence against women, which is a serious problem in my own country. It's a serious problem here in Kosovo and throughout the region. No, nobody's perfect. I mean, everybody has Nothing's this perfect. problem. Yeah, nothing's perfect, but it's something we need to work on together. And so another big accomplishment for Kosovo is that with OPDAT support, the Office for Victims' Compensation has really become a leader in the region. And other countries now look to Kosovo about how do you organize this? Because the approach you have to take on an issue like domestic violence is that it has to be centered on the needs of the victim, right? We need to protect the needs of the victim. That's the first part of justice. And so I think as people are watching a show like yours, and they face a situation, domestic violence is only one example. Yeah. But they need to understand that there are people they can turn to for help. Some of those might be an organization like yours that offers free legal aid. There are people in the Kosovo government that really do have a focus on victims and helping victims, so they can turn there. And it's part of the overall accomplishment that Kosovo is working on right now, I'll say. We're very encouraged that Kosovo recently adopted a strategy about how to address gender-based and domestic violence. And so a lot of good work from the Ministry of Justice, and a lot of good work from other ministries, the Ministry of Health, the Ministry of Interior, but civil society was very engaged in that process, and that made it better. The strategy is stronger because of that collaboration between the government, institutions, and civil society. We are still here, so we are still, we have a lot of things and we have a lot of work to do, because we have the strategy, but we need to see that making happen on the ground. So we are going to be, like, as always, the real watchdogs of the government, so asking from them accountability and responsibility, because citizens need to be protected. Citizens need to have trust on what government applies and adopts, so they need to trust on the strategies for real, not just good written in paper. So yeah, exactly. We are going to do that, and of course in partnership with all partners, including you, INL, US Embassy, and all the relevant actors and stakeholders. We are going to be watchdogs, even though that we have sometimes we have these hesitations that the government, just like in the past happens, that they build good strategies, but at the end of the day, they didn't apply in practice the strategy. Yeah, so, I think that's actually a very important point. Well, two things there. Number one, the role of civil society in being a partner and a watchdog for government. And I think it's important that when the government does the right thing, you guys give them credit for that. Of course. But it's equally important that when they're not doing the right thing, you hold them accountable. Yeah. And you mentioned the issue here of the fact that if you look on paper, Kosovo has the best laws you can imagine, right? The best strategies. It's about turning them into action and following through on those plans. Another big effort that we've supported over the past few years from INL and others in the embassy, OPDAT was really involved, USAID was really involved in developing a rule of law strategy. So a general strategy with our European partners, we supported this process, and that exists on paper now. But the time has come to take it from the paper and turn it into real life. And so we're looking at how we can support that. We'll continue to be supporting, but we're also looking at how the government of Kosovo will take action.
Yeah, that's important thing. You raised the very good point of huge and strong support, not just in financial resources, but in professional capacity building of institutions on fighting domestic violence in Kosovo. UPDAT is one of the those institutions that have been working so hard for years, and finally to have a law that compensates victims of crime, as you mentioned, and that thanks to the support and the work of the UPDAT, we have now this law applicable. It's a normal standard now in the court. So every court decision that comes, and there is a fee that goes directly to the fund for compensation of victims of crimes. But for the audience, victims of crimes are not only victims of domestic violence, but victims of crime are also victims of sexual abusement, victims of trafficking of human beings. So all of those victims, they do fit within this legal framework, and they have the right to compensation. But still, in the practice, you have been working as well, trained as well, and support the victims advocates. So they are the ones now who are the first, let's say, support that comes from the state to help victims to be reintegrated, not just in the court processes, but also to open the door for integration in society, to avoid all the pain that they have gone through. So, how is the cooperation now going on with those institutions, the victims advocates? Now, recently, maybe later we'll talk as well about the one very important thing that you mentioned in the beginning, the mediation process. Yes. The mediation is very important here. Citizens, we are trying through our TV shows to talk and to inform the public that how important is mediation. We have a really good framework and institutions and mediators, licensed mediators, professionals who are there to help citizens to solve their issues, to solve their problems faster, cheaper, and easier. Yeah, exactly. So, can we talk about this? How is the support and the professional support that U.S. government and INL, in particular, INL is giving to this very important institution? Absolutely. And you're 100% correct about the victim advocates. I should have mentioned them as well. And OPDAT continues to work with them because that is the face that's maybe the first face that oftentimes people who need assistance, a victim of one of these crimes, maybe it's a police officer, but often the victim's advocate is right there, and they do tremendous work, and OPDAT is supporting them as they build their capacities to support the victims. One of the things you talked about was mediation, and we're trying to work with the judicial system and here to help make it more clear to citizens that it's so important for citizens to protect their rights and use the formal system when they need to, right? But there isn't only one path through the formal system. So there may be instances, depending on the crime and the circumstances, where you have to go through a formal court hearing. That takes a long time. We know that. The courts need to get more efficient. They need to move more quickly. One of the ways that people can receive protection for their rights and a good resolution, if the circumstances are the right ones, is to turn to mediators. And these are people who are certified by the government to help them work through the problem. And I think you hit the most important points, but it will be faster, it will be less expensive, and it will be less stressful if they can use this method. So we're working together with the Kosovo Justice Academy to help build a group of what we're calling master mediators. These will be people with advanced skills, not only in how to conduct mediation, but in how to train other mediators to do the job properly.
And so that project, we have people from Washington, D.C., expert U.S. mediators in Kosovo right now as we speak. They're conducting training and they're engaging with the institutions too, because an important part, we're working with the Kosovo Justice Council, the Judicial Council, the Kosovo Prosecutorial Council, and the Bar Association of Kosovo. Because when people come, if you're a normal citizen and you haven't had much experience with the legal system, and all of a sudden you, for the first time, find you need to engage with it, you take the advice of other people, right? Some of those people are like CLARD and civil society organizations, but you might have an attorney of your own. So it's important that that attorney help the victim find the best route to find justice or to receive justice. And so it's important that the prosecutors know this can be a good way for them to protect citizens' rights, is to go through mediation. Judges need to have better confidence in the process of mediation and the outcome. And so we're working not only with the mediators to improve their capabilities to do things right, do things correctly, but also with these other actors so that they support people when they want to use mediation instead of a formal court hearing, so that they can get justice in the cheapest, quickest, and less stressful way they can. You mentioned experts coming, super experts, mediators coming from the United States. Citizens here, until now, they are more informed. Mediation has been done here through, as I mentioned before, using the old traditions of code of Kosovo, Kanun, called Kanun. Yep. Now that is history and supposed to be and must be history. Can you tell us how does it work that the mediation in the United States, so it could be more attractive as well here for the citizens? Because recently now we have the mediators also established, as far as I do recall, also in the prosecutorial office and in the courts as well. So they could refer those cases directly to the mediators in order to use these three things: biggest, cheapest, fast. Yeah. So exactly. Sharing those experiences of real professionals in United States, it is an added value for judicial system, and also an added value not just for mediators but also for the reinforcing the rule of law here and also increasing the trust of the citizens to use more, to address more their issues to the mediators. Yeah, and it's a different situation in different parts of the country because our system, state laws control some of these systems. The places where mediation works the best, people seem to be most satisfied with the justice system. And so that's one of the reasons. And an area where mediation first really took off was in the commercial space, so disputes between businesses. And USAID had a project to work on that, and INL took this over because according to Kosovo law, there are also criminal instances where it's appropriate to use mediation. And so that's what we've tried to do, is build on that. You're right, judges can refer, prosecutors can recommend that cases go to mediation. So the reason that we find people are more satisfied with the outcome of their process when they turn to mediation is it allows them to protect their rights, get a satisfactory resolution to their case with the least stress possible in all these different ways. And it's not just the United States where mediation has been a big success. In many European countries, it's kind of the standard. And again, coming back to that idea, we're trying to promote changes in Kosovo, or support changes in Kosovo that meet up to European standards, because as we talked about earlier, that's where Kosovo's future, and we do want Kosovo to be ready when Europe knocks on the door. Of course, and we do want that as civil society, we are trying to push the government to respect the court institutions, court decisions, because we have seen that in the past that a lot of important court institutions and court decisions have not been
respected by the Kosovo government, and we are not satisfied with that. So in this case, having in mind that a good partnership, if I may call it so, that Kosovo government and all institutions that they do have with the US government, which would be your message to the government and the institutions when it's about to respect the court decisions? We have a couple of cases that the government has completely ignored. So, and we as a civil society, we are doing our best to push the government to respect the law, to respect the court decision, because this is how as you mentioned, the democracy would be built step by step, starting from respecting the rights of everyone, including as well now in this case is the court decisions. Yeah, and it's absolutely fundamental to the health of democracy here that when the Kosovo Constitutional Court issues a ruling, it's respected and it's implemented. And there are very high-profile cases. You know, there's been a lot of attention about the case with the Chani Monastery. That's an important one, but all of these. And it's not only about the Constitutional Court decisions, it's about respecting the institution of the judiciary. And so the court decisions that are issued, government needs to act in order to implement them. And the government also needs to respect the process and not interfere in the judicial process. The judiciary needs to be independent. That's fundamental to democracy. And the United States is a good example in this case, is that, you know, we started out with a very grand idea about equal rights for people, but that was only a very small set of people in the beginning, right? But it was by using the formal institutions to constantly expand the circle of people who were included and had their rights respected. As you know, just a few decades ago in the United States, it was still possible for states to pass laws that said, if you're white, you can go to this part of a building. If you're black, you can't. You can only go here. There was horrible segregation in the United States. We are facing with this problem as well sometimes. Sometimes, yeah. And you know, it was by citizens who were being discriminated against, having faith in institutions and continually going back. They didn't win the first time they went to the court. They didn't win the first time that they brought up the issue, but they kept going back. And eventually we've gotten to a situation that's much, much better. I can't honestly say everything is perfect. We're still working to ensure equality for everyone in the United States, regardless of their gender or their racial identity or their sexual orientation. And by the way, next month is Pride Month here in Kosovo. We're very excited to participate in some of the events and look at Pride Month in support of the LGBTQI+ community, and have good friends who are in the civil society organizations who are supporting that as well. But you know, I think the institutions have a responsibility. The people who work in the institutions have a responsibility to do their jobs right. But people who are the ordinary citizens of Kosovo also have a responsibility that when the time comes that they need the services, they need the justice, you need to go to the formal institutions and pursue every avenue you have there to protect your rights, because it's not only about your own case, it protects your family, it protects your neighbors, it protects the entire country to help build these constitutions and help democracy move forward. Sean, thank you very much for your time. This is the whole time that we had in this disposal. I do believe that the good messages have been sent not just to the citizens of Kosovo, but also to the government of Kosovo. So everybody, we are all partners here. We have one goal: to respect the rule of law and human rights in Kosovo, to build a sustainable democracy, to have Kosovo ready one day to join the big family. Once again, thank you for your time, and thank you for all the support that you have, U.S. government has been giving to Kosovo institutions and Kosovo civil society as well. So we do believe that in the near future we will continue working and doing our best job, our best to have everything working properly. So one day we could be equal, not just with a good legal framework, but also adopting and respecting them in the ground. So thank you once again for being here with us and sharing these very important informations and messages to the Kosovars.
Thank you. I love being here. I can't say there's a better place in the world for an American diplomat to work. Kosovo is important, and we feel so welcome. It's really humbling to be able to support the efforts of people like you and others in Kosovo as you build a stronger and more inclusive, more prosperous country. Thank you very much. Shikues të dashur, faleminderit që na ndoqët, kaq kishim kohën për sot. Shpresoj dhe besoj që ishit e kënaqur dhe ju dhe morët mesazhe shumë të rëndësishme nga përfaqësuesit e ambasadës amerikane këtu në Prishtinë. Deri në emisionin e radhës, miru takofshim. Tashmon edhe Blereta jemi në vendin tonë të zakonshëm, po kësaj radhe është koha me kalu prap linjën në studio të lajmeve tek Ludja. Përshëndetje Lude. Përshëndetje edhe për juve, përshëndetje edhe për të gjithë shikuesit e televizionit TV1. Tani po ndjeq në edicionin e lajmeve të orës 9 të mëngjesit këtu në TV1. Droga që u konfiskua për gjatë së hënës në veri të vendit, më konkretisht në fshatin Izvor të Zveçanit, ishte me vlerë prej 6 milion eurosh, teksa plani ishte që të transportojë jashtë vendit. Kronika në vazhdim na sjell më shumë detaje rreth këtij rasti. Ky laborator ku kultivoi droga u shndrua në skenë krimi pas intervenimit të njësive policore të Kosovës mesditën e së hënës. Kjo pas një aksioni antidrog në fshatin Izvor në veri të vendit. Në atë pikë që lidh Kosovën me Serbinë u azgjësuan afër 10.000 fije të bimeve të dyshuara narkotik. Pronari i laboratorit ku u gjet droga dyshohet se është Sinisa Nedelejković. Sipas policisë, vlera e drogës së konfiskuar rezulton në vlerë prej 6 milion euro. E drejtori antidrogës në policinë e Kosovës, Reshat Murseli, tregon se planet ishin që droga të transportohej jashtë territorit të Kosovës. Laboratorin në Mitrovicën Veriore, duke u nisur nga fakti, nga produkti i cili do të ishte vjel nga kjo sasi kaq e madhe, po ashtu besohet që hetimet do të flasin në të ardhmen për një tendencë të kultivimit të kësaj bime dhe transportimit jashtë territorit të Kosovës, sepse tregu i brendshëm është një sasi kaq e madhe për konsumim. Kurse nga prokuroria themelore e Mitrovicës njoftojnë se ky rast akoma është duke u hetuar. Ndërsa këtë aksion të policisë e ka vlerësuar lart edhe ish drejtori i policisë së Kosovës Rashid Çalaj. Megjithatë, ai ka kërkuar fokus për të shtuar për veriun e vendit. Policia e Kosovës ka bërë mirë që realisht është duke u marrë me këto operacione. Fokusi do të jetë më shumë, sidomos në fushën e narkotikëve çdo ku në vend, po me theks veçantë po ashtu në veri, për shkak që është një situatë pak më ndryshe, realisht është më vështirë të mirën informata dhe është më vështirë të deportohet te komuniteti atje, për shkak të një çështje që ata e kanë jo mitësore fondë policisë, e që këtë bëjnë për shkak të trusnive edhe politike që vijnë nga brenda dhe jashtë Kosovës. Ndërkaq, eksperti i sigurisë Bedri Elezi thotë se Kosova në të kaluarën ka qenë një vend tranzit për lëndë narkotike, ndërsa tani ka filluar të kultivohet, dhe kjo sipas tij përbën një fakt shqetësues. Ky aksion është për të vlerësuar, por njëkohësisht është shqetësues fakti se Kosova në të kaluarën ka qenë një vend tranzit i çështjes së lëndë narkotike dhe tani kemi një situatë kur po dyshohet që në Kosovë mund të kemi edhe kultivime, përkatësisht mund të jetë edhe vend i përpunimit dhe kultivimit apo mund të themi prodhimit të lëndëve të tilla. Në këtë aksion të policisë së Kosovës nuk është raportuar për asnjë të lënduar, pavarësisht se ka pasur të shtëna me armëzjarje në drejtim të zyrtarëve policor. Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Xhelal Sveçla, ka njoftuar se është arrestuar një polic për shkak të dëmtimit të provave nga aksioni së hënës për shkatrimin e laboratorit të drogës në fshatin Izvor të Zveçanit. Polici i arrestuar është dërguar edhe në mbajtje. Për shkak të dëmtimit të provave për shkatrimin e laboratorit të drogës në Izvor të Zveçanit, nga Inspektoriati Policor i Kosovës arrestohet një polic zyrtar nga njësia e reagimit të shpejt veri dhe dërgohet në mbajtje. Zero tolerancë ndaj krimit, posaçërisht atij brenda radhëve të policisë, për polici të pastër në shërbim të ligjit e qytetarëve, për policë të ndershëm e profesional, ka shkruar ndër të tjera Sveçla në llogarinë e tij në Facebook. Ndërkohë është hera e dytë që brenda një jave rektorati i Universitetit të Prishtinës po pranon emaile kërcënuese për mjete shpërthyese. Mirë po, sipas policisë së Kosovës, njëjtë si herën e kaluar, edhe ky alarm rezultoi të jetë i rrejshëm. Sërish perimetri i sigurisë u vendos në oborrin e rektoratit të Universitetit të Prishtinës.
Edhe kësaj here njoftimi erdhi përmes postës elektronike, e me të njëjtin dyshim se një mjet shpërthyes gjendet brenda këtij objekti. Bashk me qantë, zyrtarët policorë u nisën për të kërkuar një bombë të paralajmëruar. E përveç tyre, policia Kosovës përdori edhe pajisje tjera për të identifikuar këtë mjet shpërthyes. Për herë të dytë, rektorati i Universitetit të Prishtinës përmes postës elektronike po alarmohet për një shpërthim të mundshëm brenda tij. Mirë po ky alarm herën e kaluar doli i rrajshëm. Por edhe kësaj here, ky alarm ishte i rrajshëm. Gjatë inspektimit nga një sit antibomb, nuk doli asnjë mjet shpërthyes brenda dhe jashtë objektit. Pas ndërmarrjes së të gjitha veprimeve të nevojshme operative, si dhe kontrollit të detajuar të hapësirës së caktuar nga ana e njësive të specializuara për menaxhimin me mjetet shpërthyese, informata alarmi ka rezultuar të jetë i rrajshëm. Sipas tyre, këto alarme po vijnë përmes postës elektronike, mirë po deri në këtë periudhë nuk është identifikuar personi që po i dërgon të njëjtat. Përveç rektoratit, gjatë javës së kaluar, alarm të njëjtë për bombë ka pasur edhe në gjimnazin Gjevdedoda në kryeqytet. Këto alarme si shqetësuese i shenjë si çështjeve të sigurisë drizan shala. Pra, ne asesi nuk duhet të marrim këtë gjë vetëm hajt për një sportivitet një qytetar i Republikës Kosovës, por ne të jemi vigilant, të respektojmë urdhrat e zyrtarëve policorë në vendin e ngjarjes, pra mos t'i afrohemi vendit të ngjarjes dhe sa më parë që ne të marrim urdhra dhe urdhënesa nga policët të cilët mrin për herë të parë në vendin e ngjarjes, të ne të krijojmë distancën e duhur të sigurisë. Në anën tjetër, përpos Kosovës me këto alarme është përballur edhe Mali i Zi, Maqedonia dhe Serbia. Në gjykatën themelore në Ferizaj ka vazhduar gjykimi Naser Pajazitaj, i akuzuar për vrasjen e Donjeta Pajazitaj në Strelc të Deçanit. Gjatë seancës u shfaqën disa video incizime të ditës kritike, për të cilat trupi gjykues mori vendim të mos transmetohen në publik. Bashkë të ndjekim kronikën në vazhdim. E gjithë vëmendja brenda gjykatores ishte në këtë projektor. Në gjyqin e Naser Pajazitaj u shfaqën disa video incizime të ditës kritike të 9 nëntorit të vitit 2015. Me qenë se këto incizime ishin të kamerave të sigurisë të disa shtëpive rreth rrugës për në Strelc të Deçanit, transmetimi i tyre në publik u ndalua nga trupi gjykues. Dëmtohet privatësia e personave të cilët nuk janë të përfshirë në këtë procedurë, por janë të kapur nga incizimet nga këto kamera. Ky vendim erdhi përkundër insistimit të familjarëve të Donjeta Pajazitaj, që t'i regjistronin pamje që do të shfaqeshin. Ne si familja zakonisht na interesojnë çdo stem e pas. Ndaj këtyre përpjekjeve, reagoi edhe prokuroria e rastit duke cilësuar si të panevojshme këtë kërkesë. Shpresoj vjen to që s'ka shkrej, s'ka asgjë që si keni jo. Seriozisht e keni tepruar. Madje ajo pati një kërkesë specifike për mediat. Familja po kamera, mos ma qit një fytyre, se na keni lodh. Gjyqi do të vazhdojë të mërkurën i cili do të zhvillohet në teren në Strelc të Deçanit. Ky është shurtimi i tretë gjyqësor për Naser Pajazitaj, i cili 2 herë ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Donjeta Pajazitaj, por që të dyja këto dënime u rrëzuan nga shkallët më të larta të gjyqësorit, apeli dhe supremja. E sot në forumin ekonomik botëror në Davos, kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të ketë përballë presidentin serb Aleksandar Vučić. Në këtë takim jo formal, analistët thonë se do të shihet disponimi i të dy liderëve. Në këtë sallë pritet ta kenë ballafaqimin e dytë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić të mërkurën pritet të takohen në Zvicër. Këta do t'i bëj bashkë kryeza dialogi diplomacisë për Ballkanin Perëndimor në kuadër të forumit ekonomik botëror në Davos. Para këtij takimi i pari që foli ishte presidenti serb Aleksandar Vučić. Shumë takime jo formale sot me lider evropian dhe botëror. Ukraina është tema dominuese dhe puna ime është të luftoj për interesat serbe dhe të kërkoj aleat për vendin ton dhe zgjidhje për krizën më të madhe që ka goditur Evropën që nga lufta e dytë botërore. Por çfarë mund të pritet nga ky ballafaqim? Do shta mund të kuptojmë disponimin e përgjithshëm bazë të sjelljes përgjithshme që e kanë liderët ndaj njëri tjetrit, mirë po
konkretisht nuk besoj se mund të mësojmë shumë nga ai takim. Por Kurti e Vučić në një takim formal të nivelit të lartë pritet të takohen këtë verë në kryeqendrën evropiane. E para se palët të ulen në tavolinën e dialogut, janë 3 marrëveshje që po presin të marrin epilog. Të pagjeturit, çështja e energjisë dhe çështja e targave, mirë po mendoj se nuk duhet që patjetër të ketë ndonjë marrëveshje për ndonjë çështje që të realizohet takimi i nivelit lartë. Për njerën tem atë targave zëvendësi i Kurtit Besnik Bislimi, të hënën tha se do të përgatitet plani B, por për çfarë mund të flet ky plan? Interesi madhor i Kosovës është që të mos lëshohen targa nga institucionet paralele të Serbisë. Se çfarë mund të përmbaj plani B të venje ka pyetur edhe në zyrën e kryeministrit, por këta të fundit nuk kanë dhënë më shumë detaje për këtë çështje. Vizita e kryeministrit Albin Kurti në SBA sipas antarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, ishte e papërgatitur. Madje Hamiti këtë vizitë të Kurtit e ka quajtur një ekskursion. Antari kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës, Muhamet Hamiti, e ka quajtur ekskursion vizitën e kryeministrit Albin Kurti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në emisionin Këndi i debatit në TV1, Hamiti u shpreh se Kurti dhe zyrtarët e tjerë kanë shkuar në SBA të papërgatitur. Ky ishte një ekskursion kryeministror, 18 ditë sa që ndrojnë në SBA, fundja pritmënit i patën krijuar të mëdha se do të kishte një vizitë në SBA, sigurisht që vizitë në SBA ishte, po jo vizitë e nivelit nalt politik, nëse qëllimi ka qenë prej fillimit, e me gjas këta kanë ditë, që do të jetë një qëndrim në SBA i gjatë në përpjekje për të kërkuar investitor, për të promovuar ekonominë, për diplomasi ekonomike, kanë mundur të bëjnë shumë më lehtë duke organizuar një konferencë të azëm 2 ditore për investime në Kosovë që do të mund të zhvillojnë në SBA. Kurse sipas profesorit universitar Dritor Arifi, Kurti ka probleme me Departamentin e Shtetit e Amerikës. Pra nëse shohim gjithë këto dimensione të vizitës, mund të themi që është një vizitë pozitive, por jashtëzakonisht e zbet politikisht. Kjo po tregon që këtu ka një problem fundamental mes kryeministrit të Kosovës apo qeverisë të Kosovës me State Departamentin. Ka diçka që ne nuk e dimë publikisht, por ka diçka që nuk po funksionon pra komunikimi zyrtar. Kujtojmë se kryeministri Kurti ka qëndruar në SBA nga data 6 maj deri me 22 maj. Vizita e tij atje është cilësuar si jo produktive nga spektri politik në Kosovë. Shikues të nderuar, ishte kjo e gjitha që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe të tjera informacione, ju mund të klikoni portalin tv1.info. Deri atëherë, shihemirave tjera. Faleminderit Lude për krejt informacionet që i vet gjatë ditës së sotme për ne dhe për shikuesit e TV Herët. Vlerit na erdhëm të fundi i emisionit për ditën e sotme, mirë po nuk e përmbyllim pa e pa dhe njëherë storjen e vlerës, për krejt ata shikues që ndoshta nuk kanë pas mundësi në minutat e para të mëngjesit, edhe të emisionit njëkohësisht, me përcjell storjen rreth vëllezërve që merren me filigran. Vëllezërit nga Prizreni, filigranistët më të rinj në Kosovë. Kohë më parë, përderisa kaloje në për rrugët me kaldrën të qytetit të Prizrenit, një numër i madh i dyqaneve që merreshin me zeje të ndryshme do të binin në sy. Por ditë pas dite, nga rreth 4500 veprimtari afariste sa mendohet që aktualisht funksionojnë në komunën e Prizrenit, dyqanet e vjetra tashmë mund t'i numërosh në gishta. Por diku në për rrugicat e ngushta të këtij qyteti, do takoni 2 vëllezër që dashurinë për zejen e filigranit e mbajnë e punojnë me shumë pasion. Fati jem është që jeton në qytetin e Prizrenit, ku si qytet njihet për kulturë dhe për punime artizanale. Që në fëmijëri, gjëra që më kanë rënë në dorë gjithmonë kam pas dëshirë me analizu. E njëra për aty më ka qenë edhe punimet e filigranit. Dhe kur arrita në moshën 8 vjeçare,
u takova për herë parë me filigranin, me zanatin e filigranit. Si fillim, kam shku te një mjeshtër i njohtur në Prizren, ku aty u takova me punishten dhe me veglat e filigranit. Mënyra e përpunimit të filigranit më bëri shumë kurios. Menoja me vete se si mund të punohet një punim prej një fije të hollë të argjendit kaq të bukur. Dhe aty vendosa të njoha edhe më shumë këtë zeje, këtë profesion kaq delikat. Prej atij momentit, veglat e punës të filigranit më zëvendësuan lodrat e familjes, ndërsa mjeshtri më zëvendësoi shokët e familjes. Muj me thënë liri se kam sakrifiku familjen për këtë zeje, edhe pse në atë kohë shumë herë më lakmoshin lodrat e familjes, por tani kur i ndëgjoj përshtypjet e klientëve të njerëzve për punimet e mia, nuk jam as pak pishman që kam sakrifiku familjen për këtë zeje kaq të bukur. Rrugëtimi deri në perfeksionizëm të këtij zanati morri shumë vite jetë të personazhit tonë durimit dhe vëllait të tij Fahridinit. E që tashmë, ata janë dhe filigranistët më të rinë në Kosovë. Sikurse përpunimi i filigranit që merr shumë kohë dhe delikate, ashtu edhe zanati i filigranit merr shumë kohë dhe lyp koncentrim maksimal. Mua më është dashur 8 vite kohë plota pa ndërprer për të bërë mjeshtri i filigranit. Pasi u bëra mjeshtri i filigranit, në të njëjtin kohë ku fillova edhe gjimnazin, u bëra mundet të hap punëtorinë time personale, tash jemi këtu. Dhe për ati momenti fillova të punoj punimet dhe të shes në për lokale që shesin punimet filigranit. Njëkohësisht kam filluar të punoj edhe punimet personale, ku këto lloj punimet personale i kam të shpërndarë në anën banë botës, rreth 20 shtete, ku këto punime kanë qenë të detajzuar, dizajnuar unike dhe me guzë lloj-lloj të ndryshme. Pasi zanatin e morri nga mjeshtrit më të vjetër të qytetit të Prizrenit. Nga ai moment, zanati filigranit u bë pjesë e familjes së tij, pjesë e jetës e diçka e pandashme, tash e më shumë se një dekadë. Dhe kur u bëra mjeshtër i filigranit, filigranin e solla në familje. Nxënësit e mi të parë ishte baba imi i ndjer dhe vllau imi i vogël Faridini. Vëllai i tij Fahridini gjithmonë shfaqi interesim për atë se çka vëllai i tij po punonte, për teknikat e mjetet të punës, derisa tashmë ai është krohu i gjatë i durimit. Përshëndetje, faleminderit që erdhët. Unë quhem Fahridin Gjfaziu, kam 8 vite përvojë punën në këtë zanat. Jam filigranit dhe dizajner i filigranit. Është interesante me cek se unë nuk kum shku me marrë zanati, po zanati karte unë. Sa i përket zanatit të filigranit, unë jam me fat se jam vllau i filigranisit apo mjeshtrit më të rinj në Kosovë durimit. Për atë arsye edhe mua më ka rënë shumë i ri më njoftu me këtë zeje. Familja jon tashmë i ka 2 mjeshtrit të filigranit, vllau im durimi dhe unë. Kreativiteti e preciziviteti në duar janë diçka që patjetër një filigranisti i duhen, e për këtë na flet edhe Fahridini. Ky zanat përveç se kërkon precizitet në duar, kërkon edhe kreativitet të lartë, sepse duhet gjithmonë të dalim me punime të pa dizajnuara më parë. Unazat e punuara me diamant të ndryshëm, që të marrin kohë, orë e ditë të tëra për t'u realizuar, tashmë janë të gatshme për shitje. Unazën që e punuam në punëtori, tani gati është për në ekspozim dhe për në shitje. Pas më shumë se 10 vite pune palotshme, ëndrat filluan të bëhen realitet. Një dyqan i brenduar në emër të tyre ishte triumfi i ditëve pa gjumë. Që nga fillimet e zanatit gjithmonë kam pas plan ta krijoj brandin tim personal, Filigran Durima Gjfaziu, dhe kjo u bë e mundë në vitin 2020 në mes të pandemisë, ku kem të angazhum në rrjete sociale, aty e pam interesim të lartë prej klientëve dhe vendosën të hapim pikën tonë të parë. E mira e lokalit është pasi që kemi të bëjmë me punime të shmuara prej argjendi, shumica e klientëve ngurojnë të bëjmë porosi pa e shiquar si dopen.
Këtu në pjek I kemi të gjitha punimet 100% të punuara me dorë, prej argjentit të postë me guzzi lloj-lloj të shmuara, ku klientët mund të vinë të shiqojnë, të pëlqejnë dhe të blejnë diçka prej modeleve që kemi këtu në vend. Planet e durimit e Faridinit për të ardhmen nuk kanë mbaruar. Një anije nga aksesorët të ndryshëm që do të peshojë rreth 20 kg pritet të fillojnë punimet për të. Qëllimet tona mund t'i ndojnë në dy fusha, në fushën e biznesit dhe në fushën e punimeve. Në fushën e punimeve jemi të menuar me realizu një anije më të madhe në rajon, që do të ketë rreth 20 kg peshë. Ndërsa në fushën e biznesit po menojmë t'i hapim edhe pika tjera në Kosovë, duke filluar në Prishtinë. Vlera e kish marrë një dhurat t'il prej filigranit, kështu që Blereta shiftojmë gjithë ata që dojmë nga po dhurat muet të një filigran të t'il, një qafor ose një byzylik të t'il. Storja parë që edhe nisëm ditën edhe e përfundum, kjo storje vlerës për vëllezërit që merren me këtë zanat. Mandej I patëm korin si parantum me 3 vajza tepër pozitive në të njëjtën kohë shumë suksesshme në secilin pjesë ose në secilin garë që ato kanë marrë pjesë në grup. Mandej patëm Deën bashkë me riktimin e festivalit tradicional Herët, edhe krejt informata që deri tashmë janë bu publike, e mandej të shohim edhe risit e tjera për line-up, e mandej edhe për sloganin e Herët për vitin 2022, mandej edhe për prifestin që Deja tha që ka me umbajt në korrekt. Qa patëm tjetër? E patëm edhe Erdonitën me storin rreth kameramanës e cila tash e në mbi 20 vite e ushtron këtë profesion, e dal nga dal I erdhi edhe fundi emisionit të mëngjesit për këtë të mërkur, po ju vazhdoni me qëndru me të vënishën, e me mu e me Erzën keni mu pasërish nesër nga ora 7, miru pafshim!